Nga kryeministri Rama, drejtori i policisë së shtetit dhe kreu urgjencës reaguan sot për vrasjen e Egli Progës në Pogradec. Muhamet Rrullaku mohoi akuzat për fshehjet e ngjarjes nga policia e Pogradecit duke deklaruar se po bëhet dezinformim me qëllimshëm. Sipas tij, policia e ka referuar ngjarjen si vrasje me dashje. Reagon në gjykata Korçës duke ia kaluar përgjegjësinë prokurorisë. Lëvizja Shqipëria bëhet njoftoi protest kombëtare në 19 gusht, ndër të tjera në Vim. Ju ftoj të ndiqni. Teksa në Dubai është lënë i lirë nga qelitë e burgut i shumë kërkuar i Durim Bami, kreu i policisë së shtetit njoftoi arrestimin dhe sjelljen e tij në Shqipëri të Plaren Dervishajt dhe Julian Meçes, ata ishin shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doi. Për Durim Bami, Rrumbullaku tha se bëhet fjalë vetëm për ndryshim të masës së sigurisë dhe jo dështim ekstradimi. Të rinj që duan të jenë mjek të ardhshëm kanë nisur sot testimin elektronik që do të zgjasë deri në 23 gusht. Disa prej tyre e thonë se nëse nuk fitojnë në shtet, do të zgjedhin një universitet privat. Një ditë pasi ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier i kërkoi Prishtinës të mos rrezikojë ushtarët e Kforit, kryeministri Albin Kurti tha se hapja urës së Ibrit nuk ishte kundër askujt. Kosova është një shtet normal dhe ura duhet të qëndrojnë të hapura, theksoi Kurti, duke shtuar se do të vazhdojnë konsultimet me ndërkombëtarët. Trupat ukrainase avancojnë edhe më thellë në rajonin e Kursk, ku sipas shefit të ushtrisë së Kievit kanë pushtuar 74 qyteza e fshatra. Gjendja emergjencës është shpallur edhe në Belgorod, teksa Ukraina lëshoi mbreshëri dronësh dhe raketash. Biden thotë se Putin po përballet me një dilemë të vërtetë. Përshëndetje të gjithëve, vazhdojmë së bashku këtë transmetim të drejtë për drejtë në ditarin e pasdites në 2 CNN dhe do të flasim në fillim për situatën e zjarreve. Konkretisht ka vatra zjarri në Karbonar të Lushës, megjithatë jo vetëm për gjendjen atje, por në tërësi. Për sa i përket situatës në të gjithë Shqipërinë, Shqipërinë do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë drejtorin e shërbimit zjarfikës, zotin Arben Cara. Zoti Cara, përshëndetje, falenderoj shumë që jeni na 2 CNN. Ndonëse në këto kushte, ju jeni në teren, me gjitha të unë ju falenderoj që gjithë të konë të komunikoni me ne. Falenderoj ju. Aktualisht jeni në Karbonar të Lushnjës, ka vatra zjarri aty? Po, aktualisht jemi në Karbonar të Lushnjës, u përkonojmë me shumë se 10 automjete zjarfise dhe helikopterin në kontrat e Karbonarës të Lushnjës, pranë barretave ku rrezikohet seriozisht shtëpi. Këtu me mua është edhe drejtori Zodi Çako, prefekti i Qarkut dhe kryetari i pasfisë. Këtu po përdojmë të sigurisë të shkallë në shkria në rrët, pasi i qarri është pasivë dhe qështë edhe zonë e helikopteri për mundon të shkua e vetit dhe të me posa të gjatë fisë të përshënduar të planesa, pasi plazët tja janë shumë të mëllarë dhe për kohët në ndërgjyrje intensive në të rast. Janë largë, nëse se nuk ju ndoshtë edhe për shkak të erës, janë largë banesave, vatrat e zjarit, zoti Cara? Vatrat e zjarit janë shumë pranë banesave, ka banesa që edhe janë prekur qatit e tyre nga zjarit, pasi shumë masive ulises që kanë qenë pranë banesave, kanë qenë pjesë e vatrat e zjarit, nga era e fort që ka favorizuar dhe ne përpunojmë fort për t'i mbajtur në kontroll. E qartë. Në sfond shikojmë ato mjete zjarfikse, i rrotëri i cili po erdhi ujë në këto momente për të mbrojtur banesat, po punohet të misionin mjete nga Fili, Berati, nga Tirana, kam. E qartë, mirë. Atëherë jemi në Karbonar të Lushnjës në këto momente, këto janë pamjet që vjen prej andej pasi situata është kritike, vatrat e zjarrit janë afruar shumë afër banesave, ma dje kanë prekur dhe qatit e tyre, si kurse na i përmëndi dhe zotë Arben Sara, që është drejtori shërbimit zjarfikës, me të cilën po komunikojmë në këto momente, jo vetëm për gjëndje në Karbonar të Lushnjës, por do të përpichemi që të marim informacione dhe për situatën në zonat të tjera të vendit, ku ka vatra aktive zjarri. Faktën nga isa ne kemi raportuar në edicionet tona informative, situata ka qenë kritike
edhe në Parkun Kombëtar të Prespës, në Malin e Thatu, ku tashmë ka nisur ndërhyrja dhe nga ajri, pasi për ditë të tëra është luftuar nga ana e zjarrfikësve për të shuar zjarrin, por kjo ka qenë e pamundur dhe është pare nevojshme dhe ndërhyrja nga ajri përmes helikopterëve. Kujtojmë që dy avion të forcave të armatosura kanë bërritur sot në Shqipëri dhe do të ndihmojnë dhe në izolimin dhe shuarjen e vatrave të zjarrit në ato zona të cilat konsiderohen problematike. Nga sa ne kemi raportuar ditë pas dite, ka patur disa zona në Shqipëri ku situata ka qenë kritike. Ndoshta më rënda ka qenë situata në Shëngjin, në tek zona e Ranës së Hedhur, por jo vetëm, më pas ka patur situatë kritike edhe në Gjirokastër, tek Parku Kombëtar i Prespës, e tashmë edhe në Karbunar të Lushnjës. Atëherë, edhe një herë do të bëja një përmbledhje. Përsa i përket situatës, ne u përpoqëm fakt kishim për pak minuta edhe drejtorin e shërbimit zjarrfikës, zotin Arben Cara. Pamet që po shihni në këto momente, vjen nga Karbunara e Lushnjës, atje ku ka patur, vazhdon të jetë situata kritike, dhe sikur se na raportoi zoti Cara, është e nevojshme ndërhyrja nga ajri edhe helikopterëve për shuarjen e zjarrit, i cili është pranë zonave të banuara. Situatë kritike ka patur dhe vazhdon të jetë këto ditë edhe në Parkun Kombëtar të Prespës, në Malin e Thatë, ku prej ditësh në fakt, prej gati 8 ditësh, forca zjarrfikse kanë luftuar me flakët dhe sot ka nisur ndërhyrja nga ajri. Dhe si kur se thash, pra, sot, vetëm sot ka nisur, pas gati 8 ditësh përpjekje të vazhdueshme me flakët, ndërhyrja nga ajri për shuarjen e zjarrit në Parkun Kombëtar të Prespës, ardhja e avionëve nga Rumania u bë fal aktivizimit të emergjencës për mbrojtjen civile nga Komisioni Europian. Avioni që mban një kapacitet prej 6 tonësh ujë në fluturim, po ndihmon në frenimin e flakëve që vijojnë prej gati 9 ditësh tashmë, duke dalë jashtë kontrollit. Deri më tani raportohet se në Parkun Kombëtar janë ndjekur mbi 900 hektar sipërfaqe me bimësi dhe ahor. Ndërkohë, ekuipazhet rumune janë dislokuar për gati 10 ditë në bazën aerore të Kuçovës, ku dy avionë do të koordinohen nga Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile për t'u angazhuar edhe në vatra të tjera të zjarrit që kanë përfshirë vendin. Kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku njoftoi se në bashkëpunim me Emiratet e Bashkuara është bërë mundur prangosja e Plaren Dervishajt dhe Julian Meçes, ndërsa sa i përket lirimit të Durim Bamit në Dubai, ai tha se vetëm i është ndryshuar masa e sigurisë. Policia shpërndau edhe pamjet e mbrritjes në Rinas të Dervishajt dhe Meçes, të cilët ishin shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doj. Policia e shtetit ka bërë të mundur sot arrestimin e dy eksponenteve të krimit organizuar, kuadrin e grupit strukturë kriminal dhe të organizatave kriminale, Plaren Dervishaj dhe Julian Meçes. Ky lloj bashkëpunimi është kontribut i djersës mundit për pushtimin dhe gjakut të tyre djembëve dhe vajzave dhe të gjitha strukturave në nivel kombëtar të policisë shtetit, të departamenteve respektive, por dhe bashkëpunimit me Emiratet e Bashkuara për mënyrën e operacionit fshet policor të organizuar nga policia e shtetit dhe me mbështetjen 100% të partnerëve tanë të Emiratet e Bashkuara. Për sa i përket lajmit, për cilët adresohen, keni një ndryshim të masës së sigurisë dhe nuk keni lirim. Nëse do doni që të merrni informacionin e duhur, trokisni
në zyrën e medias të policisë shtetit për të qenë të saktë në gjithçka hidhni për opinionin publik. Të koordinuar dhe në sinkron, drejtuesit e policisë së shtetit dhe urgjencës kombëtare dolën para mediave duke sqaruar ngjarjen e ndodhur në Pogradec, ku humbi jetën Egli Proga. Dy institucionet hodhën poshtë akuzat për mosveprim, duke shtuar se pas marrjes së njoftimit ka vepruar në kohë rekord. Në mbrojtje të dy institucioneve doli edhe kreu i qeverisë Edi Rama. Aludimet dhe akuzat e hedhura prej disa ditësh lidhur me mosveprimin siç duhet të policisë së shtetit dhe urgjencës kombëtare, lidhur me ngjarjen në Pogradec, ku Denis Meçe dhunoi për vdekje Egli Progën, janë mohuar nga këto dy institucione. I pari që doli para medjave ishte kreu policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku, i cili deklaroi se uniformat blu kanë vepruar në kohë rekord dhe nuk janë përpjekur për të fshehur ngjarjen, por shtoi se krimin e kanë referuar në prokurori si vrasje me dashje. Aludimi se është tentuar të fshihet ngjarja nga shefi i komisariatit të policisë Pogradec është i pabazë. Në asnjë dyshim të arsysh, provë apo fakt konkret, dhe si i tillë është skandalos. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethant, nga asnjë punojës i policisë, të komisariatit policisë Pogradec, nuk është tentuar të fshihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Teta si DN, 29 vjeç, pas konfliktit është larguar nga vendi i ngjarjes, por falë reagimin në kohë të policisë, është bërë mundur arrestimi i tij për veprën penale të vrasjes me dashje. E riteksoj vrasjen me dashje. Edhe kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj pohoi se punojësit e urgjencës kanë vepruar në kohë rekord. Në rezulton një total rreth 20 minuta i gjithë misionit nga kërkesa për ndihmë deri në përfundim të misionit të ekipit mjekësor. Ndërsa koha nga ora 19:11 minuta deri në 19:18 të mbritje në vendjare vetëm për 7 minuta, ekipi ka shkuar nga spitali Pogradecit, nga marrja e thirrjes, nga nisja e spitalit Pogradecit deri në vendjarje. Pra, për 7 minuta ekipi ka qenë në vendjarje dhe në total për 20 minuta është menaxhuar misioni me një kohë të kuq, traumatik. Ndryshe nga Brataj, që vetëm se aerodinamik dinamikën e ngjarjes, Rumbullaku teksa tregoi veprimet e policisë, pohoi se ka nisur dhe një hetim për dezinformim rreth ngjarjes. Policia e shtetit nuk është as e përfshosur dhe as e pagabushur. Por baltosja e saj në këtë rast është jo thjesht e pabazuar, por është e dënueshme moralisht dhe ligjërisht. Drejtoria e marrëdhënieve me dhënë në policinë e shtetit dhe departamentet respektive që merren me ndjekjen penale po hulumtojnë gjithë rrjetet sociale dhe po përgatisin kallëzimin penal në lidhje me çdo individ dhe në çdo rrjet social në raport me këtë dizinformim të qëndrueshëm keq dashur për policinë e shtetit në momentin më të papërshtatshëm që lidhet me sezonin turistik. Lidhur me ngjarjen e rëndë në Pogradec, reagoi edhe kryeministri Edi Rama, i cili u doli në mbrojtje dy institucioneve. Në një shënim në media sociale, Rama deklaron se akuzat ndaj policisë dhe urgjencës janë të pabaza. Por gishtin e akuzës e drejton ndaj prokurorisë, e cila e ka cilësuar si vrasje nga pakujdesia humbjen e jetës së Egli Progës pas dhunës nga Denis Meçe. Gjykata Korçës i kalon përgjegjësinë prokurorisë për lehtësimin e akuzës nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia për Denis Meçen, autorin i dyshuar të vrasjes së Egli Progës në Pogradec. Përmes një deklarate, gjykata shpreh se në këtë fazë hetimi gjyqtari paraprak nuk mund të ndryshoj akuzën, por thjesht vlerëson dhe konfirmon veprën penale të ngritur nga prokuroria. Ndërkohë mësohet se Inspektorati i Lartë i Drejtësisë ka nisur verifikimet lidhur me procedurat që janë ndjekur për hetimin e vrasjes së Egli Progës. Inspektorati pritet të verifikojë se cilat kanë qenë veprimet e prokurorisë dhe gjykatës që çuan lehtësimin e akuzës nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia. Pavarësisht sqarimeve dhe mohimit akuzave nga organet shtetërore për fshehje të ngjarjes, opozita sërish hodhi akuza në drejtim të policisë për fshehje të krimit. Nga Selia Blu, antari i kryesisë Partisë Demokratike Genc Srazimiri, deklaroi se të gjitha institucionet kanë vepruar qëllimisht për të minimizuar krimin. Edhe presidenti i Partisë Lirisë Ilir Meta kërkoi hetim të plot edhe për gjyqtarët që liruan 3 nga personat e akuzuar për vrasjen e Egli Progës. Skandali i vetëm, kriminal, nuk është keqkuptimi.
është mirë kuptimi të gjitha strukturave shtetërore, nga policia, tek prokuroria dhe gjykata, në mbulimin apo minimizimin e krimit, të përmbyllur me sukses dje me një vendim gjykate të drejtësisë së pavarur, të spastruar e të pasuruar me patronazhist. Të gjitha veprimet dhe mosveprimet e strukturave përgjegjëse, të gjitha vonesat në reagim apo në vlerësimin e situatës, janë të qëllimshme, të kryera në mirë kuptim të plot kriminal mafios, me të vetmin qëllim fshehjen e autorve dhe pastaj minimizimin e aktit kriminal. Krimi monstruoz i vrasjes babait të dy fëmijëve në Pogadec, që u fsheh dhe u manipulua nga narkopolicia dhe përmërënda akoma që u relativizua nga drejtësia e re e Ramaformës, e cila liroi në sallën e gjyqit 3 nga 4 bashkëpunëtorët e vrasjes, është një ngjarje shumë e rëndë dhe të rënditse që revolton dhe rrezikon çdo shqiptar. Duhet të hetohet edhe gjyqtarë dhe gjithë ata të cilët kanë bërë një proces farsë duke liruar 3 nga bashkëpunëtorët në këtë vrasje. Do të flasim tani për një nga ngjarjet që është komentuar, është diskutuar, ka patur shumë reagime gjatë ditëve të fundit. Sot ka patur reagime nga, le të themi, nga strukturat më të larta, nga krerët më të lartë të shtetit, që nga ana e kryeministrit Edi Rama, po ashtu nga partitë opozitare, nga ana e kreut përgjithshëm të policisë së shtetit, avokati i popullit, por nga ana dhe nga inspektoratit të lartë të drejtësisë ka patur reagime. Bëhet fjalë për rasjen e Egli Progës, 42 vjeçarit, pak ditë më parë në Pogradec. Deri tani ka një person të cilit është dhënë masa e sigurisë arrest në Burg, bëhet fjalë për Denis Meçen, por edhe akuza e ngritur ndaj tij ka shkaktuar mjaft diskutime, mjaft reagime, qoftë këto politike, por jo vetëm. Me mua në studio për të diskutuar lidhur me këtë ngjarje është ish drejtuesi polici zoti Shemsi Prençi. Mirëserdhë në studio zoti Prençi. Faleminderit. Faleminderit. Bëra një hyrje të shkurtër, megjithatë jeni në dieni padyshim të kësaj ngjarje, ndoshta edhe më shumë tepër se ne gazetarët, duke parë nga një tjetër këndvështrim gjithçka ka ndodhur, sepse janë hedhur akuza për policinë e shtetit, për drejtësin, qoftë edhe për politikën, nga ta afërm të viktimës. Kjo është një ngjarje, është një krim shtetëror. Si e keni parë ju deri më tani, me gjitha këto të dhëna që janë bërë publike? Shiko, unë për dieni të opinionit publik kam shërbyer drejtor policie në Korçë dhe shumë nga oficerët e drejtorisë policisë Korçës i njoh, të cilët janë pjesë e mirë e tyre janë oficer me integritet shumë të lartë, profesionist, dhe madje personat, oficerat të cilët kanë marrë pjesë nga drejtoria e policisë për posë veprimeve të para të komisariatit, janë angazhuar oficerat më serioz dhe më profesional që ka patur drejtoria e policisë Korçës. Por kjo ngjarje ka tre medalje. Dy ka medalje të zeza dhe një ka medalje të bardhë. Që janë? Spari është një vrasje, që është medalja e zezë, është një vrasje në mes të qytetit, një vrasje pa motiv, një vrasje që nuk buron nga asnjë shkak, por thjesht nga personaliteti i autorit veprës penale, i cili duhet studiuar nga policia se si mund të rra në mes qytetit dhe ta masakroj deri në vdekjen në shesh. Kjo është ngjarje e rëndë për cilën duhet të shqetësohet shteti, duhet hetohet. Duhet hetohet hollësisht. Kjo është ana më e zezë për të cilën ne na ngelet të shprehim gushëllimet më të sinqerta familjes dhe të afërm, sepse një qytetar në punën e tij, në biznesin e tij nuk meriton të vritet në atë mënyrë. Si në vendet e botës së tretë që vriten me gur. Po. Masakrohen me gur. Po Gradeci ka dëshmuar nivelin më të lartë të kriminalitetit në këtë rast, ta vrasish tjetrin mes qytetit me gur. Në një qytet që nuk ka shumë kriminalitet, pak të nuk raportohen të tilla. Jo, po Gradeci ka tash pra krimin në familje, edhe po Gradeci edhe Korça, nëse ju kujtohet një vrasje një fëmije që kemi zbuluar disa vite, po mos të shpërndami. Ana e bardhë është që policia e shtetit, përpos ndonjë
anomalie në veprimet e para të komisariatit që janë të pajustifikueshme, ashtu siç është e pajustifikueshme edhe mbajtja në mbikëqyrje e këtij personi të rrezikshëm me tendenca të tilla, nëse do të provohen. Por gjithsesi kjo kërkon që ti referohemi hetimit. Pjesa tjetër e veprimeve të policisë së shtetit vlen për të përgëzuar sepse në një kohë rekord është zbardhur dinamika e ngjarjes, është identifikuar autori dhe është hetuar, janë kryer veprimet e para procedurale dhe është referuar çështja në prokurori për vrasje me dashje. Dhe për këtë jam më si i bindur, pasi kam lexuar komunikatën zyrtare të drejtorisë për policisë së Korçës. Pra, policia e Korçës e ka referuar vrasje me dashje. Dhe kjo nuk ka diskutim fare, sepse unë kam lexuar komunikatën zyrtare të policisë së Korçës. Madje edhe emrat e oficerëve të cilët e kanë hetuar në veprimet e para, por ti mbajmë, sepse duhet të mos i ekspozojmë. Për të cilët unë kam besim se nuk abuzojnë, pra oficerja nuk abuzon me vendngjarjen, sepse ka një integritet dhe personalitet shumë të lartë. E qartë. Dhe është në dashakeqësinë e disa opinionistëve dhe disa persona që nuk e njohin mirë ngjarjen që hedhin balt mbi policinë e shtetit. Unë personalisht i përgëzoj për veprimet e shpejta, zbardhjen, por me të njëjtën intensitet dhe integritet dhe profesionalizëm me të cilën kam vepruar ndaj autorit, duhet kishtim vepruar edhe ndaj personave që kanë fshehur të vërtetën. Po, që akuzohen për moskalzim krimi, po. Jo, sepse ligji penal e detyron qytetarin jo ta fshehë, por të kontribuoj për parandalimin e pasojës. Pra qytetari ka të drejtë të arrestojë në flagrancë një person të dhunshëm që është duke kryer një krim. Mos ndërhyrja. Pra ne duhet vazhdojmë ta ndëshkojmë mos ndërhyrjen për parandalimin e fatalitetit. Pra këto katër shtetas të tjerë, të cilët jo vetëm e kanë fshehur, por nuk kanë vepruar për ta parandaluar. Dhe kjo është shumë e rëndë për të cilën jo vetëm policia e shtetit, por prokuroria në mënyrë të veçantë duhet të thellohet në hetime për të rritur përgjegjësinë edhe të atyre që nuk kanë vepruar. Zotë Prenqi, në fakt, ka qenë deklarimi i parë i motrës së viktimës për gazetare që në një farë mënyre ka ngritur në këmbë shtetin, ka sjellë këto reagime, sepse ndër të tjera, ajo ka thënë që vllai im ka qëndruar për orë të tëra i shtrirë. Forcat e policisë nuk kanë vepruar dhe madje nuk ishte vendosur as shirita e skenës së krimit. Këtë do ta sqaroj patjetër. Po, e pra që ti sqarojmë të gjitha, sepse janë disa pra deklaratat e saj të cilat bien në kundërshtim me atë se çfarë është thënë sot, qoftë nga ana e kryeministrit Edi Rama, i cili ka dalë në mbrojtje të policisë së shtetit, i cili ka thënë se është vepruar në kohë rekord, është arrestuar në kohë rekord autori. Pra janë disa detajet të cilat nuk përputhen njëra me tjetër. Shiko, unë thash në kryet herës, po, veprimet e para të policisë vendore të Pogradecit vlenë për të dëshiruar. Cilat për shumë, që ti themi? Vajtja në vendngjarje, kufizimi i perimetrit, mos vajtja në kohë të shpejt e urgjencës për ta marrë, sepse policia një person që ka vdekur, ka ndruar jetë, apo është i plagosur rand, e ka të vështirë policia ta t'ia jap ndihmën e shpejt profesionale, sepse aty ndahet jeta dhe vdekja, në fjetperit ke metoda dhe dhënjes së ndihmës së parë profesionale. Kjo mos vajtja në kohë. Po. Ngre dyshime për një bashkëpunim më të gjerë? Jo. Sepse për këtë ka luftuar motra e viktimës. Ka një problem. Ne nuk mund. A kanë ngritur akuzash shumë të rënda. Ne nuk mund të themi që policia e shtetit u vunë në ndikimin e familjarëve të autorit që në momentin e parë, sepse edhe familjarët e autorit nuk e kanë ditur se ai ka vrarë një njerëz ose ai ka masakruar një njerëz. Po. Un jo pa qëllim thash që veprimet procedurale të më pastajshme, kur njëri u kështë ndru jetë, që a di bandë dhe polici, kur ndron jetë, ta këthejnë jetë, se këthejnë dotë. As ndima e shpetë nuk e këthejnë dotë,
në jetë kur ai janë gramat e fundit. Duhet një ndihmë tepër profesionale dhe sikur të kishe spitalin e Tiranës që sulton, ata kishin po gradec, ishte tepër vështirë mënyra se si është masakruar. Ndaj dhe them që duhet të thellohet hetimi për të nxjerr përgjegjësinë edhe atë personat që kanë lejuar që ky person i dhunshëm të dhunojë me mjete të forta, të masakrojë, të rrahë, të thyjë kyçet, të thyjë këmbët, se kam dëgjuar ca fjali të disa zyrtarve që s'du t'i përmendi, që u rëzua. Jo, më jo, nuk u rëzua qytetari. Indieri nuk është rëzua. E kanë rëzuar pasi i kanë thyë kamë e gjitha gjimtyrët, pasi e kanë masakruar në të gjithë trupin, pasi nuk i kanë lënë ma asë një qelizë për të qëndruar në kamë. E kanë rëzuar, jo është rëzuar. Me ngjason me ca filma, serial, që transmetoj një televizor kombëtar për Tropojen, që thot, i shkoj dorat e pistoleta. Jo mos të shkon dora, dorën e qon logika, e qon mendja. Dhe aji nuk rëzua, e rëzuan, e rëzoj një bandit, një krimineli lindur. Si mundet ta mysysh njeriun në atë formë që është mbytur progni? Çfarë dihet për arsyet, zoti Prenci? Çfarë ka mes autorit dhe viktimës? Të lutem, unë nuk do të abuzoj, se nuk më lejohet të abuzoj. Najsa ju mund të na zbulonë. Motivet e krimit do të dalin gjatë hetimit, nëse nuk kanë dalë dërim sot, se besoj të kanë dalë të plota. Autori veprës penale para oficerit policisë gjyqësore të policisë ka dhënë deklaratën e parë. Nuk di nëse autori është përballur me prokurorin apo jo, sepse në dijenin time është një prokurore e qështjes. Prokurore e qështjes nuk ka denjuar të shkoj në vend gjarje, që ka detyrë për të shkuar, për të vlerësua, është e vlerësimin e prokurores, po kur në gjarjet janë me pasoja fatale, prokurori ose prokuroria e qështjes e gatshme duhet të shkoj në vend gjarje. Ajo nuk ka vojtër në vend gjarje. Ajo është parë duke pirë kafe e duke netur me avokatin. Pra këtu fillon puna. Këtu do të themi. Shqipëria ka dështuar në reformën në drejtësi. Nëse ne mburëmi me spakun dhe themi kemi ngritur një struktur të posaçme të hetimit të krimeve dhe korupcionit të zyrtarve të lartë, prokurorit e juridikcionit përgjithshme janë të marrë peng nga të fortit e qytetit. Prokurorit e juridikcionit përgjithshme janë të marrë peng nga pushtetarët vendorë, janë të marrë peng nga deputetet me influencë, të cilët nuk lejojnë policin të kryjë veprimet të mirëfillta policore, nuk lejojnë prokurin që të referoj në gjarjen si që ishte vrasje me dashje, por t'i futët një vrasje nga pakujdesia, vrasje nga pakujdesia me turpin më të madh, një vrasje në mes qytetit e në sytë njerëzve dhe u vra njëti, a i nuk e shtiu me bryl, ose nuk e goditi me pasqyrën e makinës. Ishte masakruar. Se ku e ka gjetur prokuroria sot duhet të dëshmoj para opinionit publik se është ndikuar nga fuqi madhore të pushtetit ose të lidhjeve familjare ose të korupcionit. Pa diskutim. Inspektoriati i lartë i drejtësisë duhet të kishte zbritur në Pogradec dhe sot prokuroria e qështjes duhet të ishte pezulluar nga detyrat dhe të futet në hetim. Sepse mbetet për të parë, presim se çfarë do të sjellin ditët në vazhdim. Le çfarë do të sjellin. Çfarë ka ndodhur deri tani? Nëse shteti e ka seriozisht, dhe nuk ka dorë, në këtë maskaradë që është bërë, por kur të themi shteti, ti ndajmë institucionet shtetërore. Atë që ka përgjegjësi policia, ta mbaj policia. Policia, për mendimin tim, mund të ketë një mefshësi në veprimet e para për të vajtur vend ngjarje, për të kufizuar vendin e ngjarjes dhe për të sjellë gjithë aktorët. Po kjo mefshësia është e qëllimshme apo është se unë nuk besoj të jetë e qëllimshme sepse është tepër e vështirë. Është e përfshirë dhe policia, sikur të shkon prokuroria. Është shumë e vështirë që policët që kanë shkuar në vend ngjarje të ndikohen nga familjarët, thash, sepse nuk e din as familjarët se çfarë krimi ka bërë personi familjes tyre. Nuk e kanë marrë vesh, as ata që ka bërë një vrasje. Pra kush e vuri në lëvizje policinë për të vepruar me dashje? Unë nuk e besoj këto, sepse është hapi i parë. Është hapi i parë i 10 minutave të para. Si e mori vesh familja ose të afërmit e autorit
që autori ka bërë një vrasje dhe menjëherë gjetën numrin e policit, emrin e policit që kështu shkruan në ngjarje. Është e pabesueshme, nuk realizohet kurrë në ku. A pas vajtjes së grupit hetimor në ngjarje. Po. Nëse policia e shtetit ka abuzuar pas fillimit të kyçjes së vendit ngjarjes, kyçjes së të ndjerit, pra kyçjes kufomës, deri tek veprimet e tjera që janë bërë me ekspert, mjeku ligjor etj., atëherë mund ta njollosim policinë e shtetit. Nëse policia e shtetit ka kryer veprime me dashje për të zbutur fajsinë e autorit, atëherë po. Por fakti që në dokumentacionin zyrtar, në relacionin sqarues të ngjarjes dhe në referimin në prokurori është bërë për vrasje me dashje, policia e shtetit nuk ka më asnjë lloj aksesi në këtë problem. Nëse prokuroria ka ndryshuar akuzën pa kryer veprime prokurori ose oficer të policisë gjyqësore të prokurorisë, por vetëm me dokumentacionin e policisë, ka ndryshuar akuzën, faji drejt për drejt është i prokurorit të çështjes i cili ka relatuar në gjykat në masën e sigurisë dhe në dërgimin gjykat. Në këtë kontekst, del dhe një anë e zezë tjetër, sepse ne pretendojmë se kur gabon prokuroria, është gjykata ajo që përmirëson masën e sigurisë. Ose akuzën. Po. Duke ndikuar tek prokurori, shpesh herë ka ndodhur që një gjyqtar i përgjithshëm ose një trup gjykuese e përgjithshme ja ka kthyer dhe i ka thënë për të rregulluar. Po ka patur një sqarim nga ana e tyre, nga ana e gjykatës, që ka thënë që është në këtë fazë, e kam ndjekur. Shiko, tani që kjo ngjarje ka pas impakt të madh në komunitet. Mas paraprake, pra nuk ndryhën gjyqtarët çështjes. Meqense ka patur impakt në opinionin publik, gjykata dhe prokuroria mund të justifikohen si të duan. Por është e patolerueshme, është kriminale. Ndryshimi i akuzës nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia, për një vrasje si ajo që ka ndodhur në Pogadec, është nuk mund të konsiderohet lejthitje e prokurorës ose prokurorit, dhe këtu qëndron fajësia te institucioni prokurorisë ose jurisdiksioni i përgjithshëm. Është kriminale, është abuzive, është korruptive dhe nuk ka shpjegim tjetër. Është ndër ngjarjet më të rënda që ka ndodhur në Shqipëri, i parafrohet por në kushte këtë ndryshe me vrasjen e Klodian Rashës. Atëherë kemi pas tendencat policisë për të fshehur të vërtetën edhe për të inkriminuar të ndjerin Klodian Rashat deri në hedhjen e një pistolete që opinioni publik kur nuk e mori vesh se kush e hodhi këtë pistolet. Dhe nuk u thellua në hetim për nxjerrë kush ishte ky instrument i shtetit që donte të inkriminonte Klodian Rashën. Pasi kryen ca veprime tjera politike, ministri i drejtësisë sotme dhe kryeministri dhe i shkuan te shtëpia, e zbutën gjithë ngjarjen dhe e sfumuan gjithë drejtësinë shqiptare. Veprimet kësaj natyre ku fusin hundët. Fal për shprehjen. Ministrat, politikanët e tjerë, se për kryeministrin nuk është e lehtë dhe nuk është normale që të justifikoj policinë dhe të fajsoj prokurorinë. Sepse po kryeministri ka rrahur gjoksin për 7 vite për drejtësinë e re që ka ngritur. Po drejtësia e re nuk është vetëm spaku. Ka qëndrimi i sotëm i zotit Rama. Ka mbrojtur policinë dhe ishte shumë i turpshëm. Ishte diskriminues sepse kryeministri çdo ditë del dhe thot ne Partia Socialiste bëri drejtësinë e re. Bëri reformën. Por këto të vetinguarit e drejtësisë së re, ja çfarë veprash bëjnë? Ndryshojnë akuzën e një autori vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia, po jo dhe vrasje që të ndodhi me armë apo me zanë prit, apo për gjakmarrje, apo për një hall që mund ta ketë zënë edhe s'ka pas, por një vrasje në mes qytetit, thash si në vendet e botës së tretë ku njerëzit duhen dhe të ndalemi pak këtu, e cilësua si një ndër ngjarjet më të rënda
Ju keni qenë drejtues policie, zoti Prenqi, dhe unë do doja ta fokusoni pak bisedën tani tek përballja e përditshme e forcave të policisë me të fortët e qytetit, me ata të cilët në një farë mënyrë kanë zaptuar qytetin dhe e drejtojnë qytetin. E shihni të vështirë luftën e forcave të policisë, janë të fortët e qytetit si na, le të themi, si para viteve 2000, si në vitet 90, a ka rënë deri diku pushteti i tyre? Shiko, duhet të kemi parasysh jo për t'i dhënë krenarinë policisë, por fakti që e meriton, jo vetëm sot. Policia është keq përdorur politikisht nga gjitha forcat politike gjithmonë kur kanë qenë në pushtet. Por goditjen më të madhe që ka marrë kriminaliteti dhe një goditje frontale ka qenë në vitet 2005-2009. Asnjë band nuk ka ngel pa u ndëshkuar dhe pa u arrestuar dhe pa u gjykuar, madje mbi 36 persona janë dënuar me burgim përjetshëm. Një pjesë prej tyre janë liruar nga drejtësia e djeshme, po një pjesë janë liruar nga kjo drejtësia e vettinguar, dhe ju kanë dhënë lirinë edhe personave të dënuar me burgim përjetshëm. Por në çdo kohë, policia dhe sot, të gjithë krerët e grupeve të strukturuar kriminale, të grupeve të armatosura, të grupeve të strukturuar të krimit të organizuar trafiku ndërkombëtar drogës, i ka quar para drejtësisë. Unë nuk di ndonjë person në Shqipëri që të mos jetë kapur nga policia shtetit dhe të jetë vend dispozicion prokurorisë dhe gjykatës. Pra të gjithë kanë shkuar, unë nuk di ndonjë. Unë, personalisht. Ka shkuar të gjithë pasi ka liruar gjykata, po më thoni? Jo, pra policia, pas kryer veprën, e ka kapur, e ka dokumentuar dhe e ka quar në prokurori. Është prokuroria dhe gjykata ato që i kanë lëshuar përsëri këto njerëz. Do të thonë policia e ka bërë punën e saj. Është drejtësia ajo e cila ka vepruar. Absolutisht. Shqipëria nuk ka vujtur nga policë profesionist, nga ekspertë të policisë kriminale, nga informator, nga policë sekret, nga puna operative e policisë, nga dokumentimi asnjëherë. Prokurorët gjatë hetimit nuk intensifikojnë për ta thelluar hetimin për të fajsuar autorin. Ato kërkojnë shtigje për të gjetur ndonjë dobësi të një oficeri, ndonjë oficeri pa eksperiencë, me qëllim për të lecuar autorin e veprës penale. Unë nuk di ndonjë prokuror që të jetë thelluar në vërmëtarinë hetimore. Kjo është dhe ngërçi i mosgoditjes së kriminalitetit në Shqipëri. Dhe ndaj ne sot e akuzojmë tjetrin për 4 vrasje, nesër kërkon të lirohet në sallë gjyqit. Ne sot e gjem me 100 kilo. Halka problematike, po më thoni. Halka më problematike është prokuroria dhe gjykata. Absolutisht nuk diskutohet. Zoti Dumani në një deklaratë të të fundit para disa muajsh e ka vënë, i ka shigjetuar ashpër edhe policinë. Po. Forcat e policisë. Është çështje tjetër. Mungon bashkëpunimi ka thënë. Jo, nuk ka thënë kështu. Ai ka pasur kontekst tjetër. Kur në radhët e policisë ka persona të lutem, kur ka persona të inkriminuar, ka thënë Dumani, ku në radhët e policisë ka persona të inkriminuar, sidomos në nivelet drejtuese, është e vështirë të futesh në rrugën e thelluar të hetimit dhe të shkosh në finalizimin e ndëshkimit të grupeve kriminale. Ashtu si që ka thanë Dumani, krimin e jakave të bardha ose krimin inteligent, kur ka thanë politikan, deputet, jurist të cilit bëjnë vepra penale, kujdesen edhe për ta fshehur ata, sidomos në pjesën e korrupsionit dhe të abuzimit me fondet publike. Pra ka pas qartë. Pra, dakor, por segmente të caktuara atëre. Po, policia është një organizat me 12.000 punonjës policie. Nëse ka 5 drejtorë dhe 10 shefa komisariati të inkriminuar, nuk mund të themi që është gjithë organizata e inkriminuar. Si mund të them unë që është organizata e inkriminuar, po kur ata punonjës policie kanë shkuar kanë bënë prangat drejtorit tyre ose shefit të mësimit tyre. Drejtuesit, zoti Prenqi, nëse janë drejtuesit e inkriminuar, çfarë mund të bëjë një polici thjesht? Shiko, unë e kam thënë edhe një herë tjetër në këtë studio. Organizata e policisë nuk duhet të mburret me propagandat e ministrit brendshëm, siç ndodhte me ballën që po vetë pastrohemi. Nëse organizatën e policisë ta pastron spaku duke të vënë pranga një drejtor të operacionales
apo një drejtor rajonal të policisë, apo një drejtor drejtorie në drejtoritë përgjithshme të policisë, apo pesë shefa komisariati, nuk quhet vetë pastrim. Ky quhet pastrimi detyruar si rezultati i implikimit vëmendarin kriminale që të ka bërë SPAK-u nëpërmjet bashkëpunimit me institucione evropiane, nëpërmjet dekriptimit të bisedimeve në Skype dhe EcroChat e tjerë e tjerë. Kjo është e detyrueshme. Ama Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, vetë Drejtoria e Përgjithshme e Policisë nëpërmjet drejtorisë të standardeve, duhet të kalojnë në sit në analiza të holësishme të gjithë personat për të cilat ka dhënë se ata nuk janë bazuar në integritetin, profesionalizmin dhe përkushtimin për luftimin e kriminalitetit, por në pazarët të pista dhe në implikim në veprimtari kriminale me grupet kriminale. Por, ne derim tani kemi shkuar tek policët e inkriminuar, por ne kemi politikanët e inkriminuar, ne kemi ministrat e inkriminuar, ne kemi ministra që kanë folur më shumë me grupet kriminale dhe që janë në dekriptimin e Skype dhe EcroChat. Por ato ekziston SPAK-u. Pikërisht, po do t'i dëgjojmë më vonë jehonat e tyre. Problemi qëndron që Ministria e Brendshme e ka një agjenci të mbikëqyrjes policore, e cilat ka një detyrë të mbajë të pastër organizatën e 12.000 policëve dhe oficerëve. E bën mirë punën e saj nuk e ka agjenci. Pikërisht, pra, nuk e ka bërë. Dhe kjo është një faturë për policinë e shtetit, sepse implikimi i 50 punonjësve të policisë njollos punën, sakrificin, dhe me të drejtë tha drejtori i përgjithshëm i policisë sot, për unë e përgëzoj sinqerisht, që tha që nëse do të gjendet një dokument që policia nuk e ka referuar në përputhje me realitetin e ngjarjes në Pogradec, faja është i joni. Në të kundërt, është e patolerueshme, është e turpshme, por është edhe kriminale të inkriminosh organizatën atje ku nuk është inkriminuar. Ne kemi inkriminuar organizatën, ne kemi thënë që X policë apo X oficer është i angazhuar në kultivimin e bimëve narkotike. Çfarë mund t'i thuash drejtorit të policisë të Shkodrës për 3 muaj ka zgjësuar 400.000 bimë narkotike në territor, ku ka deputetët më të fuqishëm parlamentit që e stimulojnë kultivimin e bimëve narkotike. Po drejtoritë tjera çfarë kanë bërë? Pse nuk e kontrollojnë territorin në kuadrin e operacionit Shqipëria e pastër? Përse? Vetëm drejtori i policisë, e dini ju që drejtori i policisë Shkodrës është i kërcënuar nga grupet kriminale, madje është i kërcënuar edhe nga deputetët e parlamentit të Shqipërisë. Drejtori i policisë Shkodrës? Po, se nuk rrinë në rresht, nuk ju rrinë në rresht deputetëve. Ju ka dalë nga rreshti, nuk i pyet deputetët, ata deputetë që kanë bërë ligjin dhe kanë kultivuar bimë narkotike me qindra mijëra vite të tjera, si mjet me këtë drejtor policie ju ka hasë sharra në goshtë. Edhe këtë ta garantoj unë publikisht dhe e deklaroj ku të dush edhe në prokurori. Pra, shiko që farë përballje kemi. Kemi disa drejtor që merren me pazare, me bizneset edhe me poshtërsinat e tyre. Kemi disa drejtor që bashkëpunojnë me grupet kriminale deri me politikanë dhe implikohet dhe bëhet një miks politik, polici, prokurori dhe grupet kriminale. Kemi edhe disa drejtor policie ose oficerat thjesht të cilët përballen me krimin dhe japin rezultat për Shqipërinë e pastër dhe për goditjen e kriminalitetit. Edhe një pyetje të fundit kam, zotit Prenqi, dhe doja ta shpreha në jargonin popullor. Sot, i forti bën za policin apo policit fortin? Polici bën za gjithdo të fort. Mjafton që i forti mos ketë përkrajën e politikës. Këtë ta garantoj, nuk ka të fort në Shqipëri. Nëse nuk ka përshtetje politike. Unë do të cilja në vëmendje një ngjarje shumë të çuditshme, po do të asjel pa emra. Për në respekt, sepse edhe autori i veprës ka ndruar jetë, por edhe disa drejtues policie nuk janë ma. Ka qenë një që ka pas bërë ligjin në Tiranë dhe në Shqipëri. Dhe nuk mendoj për të kapur kur. Kur është kapur, është detyruar me megafon që të ecte 100 metra zvarr duke ecur me zvarritje, duke hangër balt. Dhe në fund është ngritur, ka ngritur duart lart dhe është arrestuar. Ja sa janë të fortit. Sepse i forti mund të jetë 1, mund të jetë 5, mund të jetë 10. Policia është 12.000 dhe shteti ka aftësi dhe mundësi për të rigjeneruar, për të rikuperuar, për të zëvendësuar,
për të freskuar strukturat e policisë, për të ngritur struktura më të specializuara, për t'i trajnuar dhe për t'i hedhur në luftë kundër krimit. Ashtu si çdo shtet tjetër, edhe shteti shqiptar ka atë forcën e vet për të mbajtur strukturat. Shiko, unë nuk di ndonjë të fortë në Shqipëri që kur është nis reparti Renea ose 326-ta që ka pasur emrin dikur, të ketë luajtur me këtë. Të fortët luajnë me policinë e lagjës, luajnë me patrullat e përgjithshme, luajnë me shërbimet të rutinë të policisë, por me shërbimet e organizuara, me shërbimet operacionale, sidomos me forcat e ndërhyrjes shpejt dhe në mënyrë të veçantë me RNE-n, unë nuk din ndonjë të fortë, unë i kam drejtuar ato forca për 4 vite e gjysëm, jam krenar dhe du t'jetë krenar gjithë Shqipëria për atë strukturë, ka patur vitet e fundit të inkriminuar dhe në atë strukturë me trafik droge, por unë i përgëzoj sepse ata nuk kanë ditur të bëjnë mbrapsh ndaj askujt dhe për asgjë. Dhe i kanë dhënë vendin e merituar çdo kriminali që ka Shqipëria, madje në DNA-n time, për shumë vite janë ndër repartet elitare të Evropës, janë në vend të tretë në gjithë Evropën për profesionalizmin, për guximin, trimërin dhe në mënyrë të veçantë për integritetin e pjesës më të madhe të atij reparti. Kështu që Shqipëria e ka në dorë armën e fortë për të përballur me këto të fortit. Le ta vënë zbatim ty mbështes, por në mënyrë të veçantë të largojnë, po e përsëris edhe një herë edhe pse është banale, të largojë hund politika nga punët e policisë dhe ta lënë të lirë Muhamet Rumullakun, drejtorin e përgjithshëm të policisë, të emrojë në krye të drejtorive të policisë jo njerëz të lidhur me politikën dhe ushtar politik, po njerëz profesionistë që dinë vetëm të zbatojnë ligjin. Atëherë jam i bindur që Shqipëria do të ndihet mirë. Unë bëj pjesë tek ata ish drejtues policie që nuk e kam dëgjuar politikën. E kam kundërshtuar urdhrin e ministrit, kam dhënë dorëheqje nga policia sepse nuk kam dashur të zbatoj urdhrat arbitrar të kundërligjshëm të ministrave, të cilët mundohen ta marrin peng dhe ta abuzojnë me policinë e shtetit. Zoti Prenç, ju falenderoj shumë që ishte në studion e Radio CNN për të zhvilluar këtë bisedë së bashku. Trupat ukrainase avancojnë edhe më thellë në rajonin e Kursk, ku sipas shefit të ushtrisë së Kievit kanë pushtuar 74 qyteza dhe fshatra. Cili është realiteti në terren dhe çfarë pritet të ndodhë me këtë ofensivë? E diskutojmë vetëm pas pak në studio me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Legion Krisafi. Komanda e NATO-s ka mbyllur bazën e saj ajrore në Gjermani, shkak janë bërë dy raste për sabotim në kazermat ushtarake në Köln. Asnjë përgjegjës nuk është identifikuar, por media gjermane aludojnë për influencë ruse, të cilat në Gjermani janë tepër të mëdha. NATO ka mbyllur bazën e saj ajrore në Gjermani. Vendimi sipas mediave gjermane është marrë për shkak të një akti sabotimi brenda territorit të bazës ajrore në Gelsenkirchen. Zëdhënësi i komandës territoriale të ushtrisë gjermane në Berlin, theksoi se kazermat janë mbyllur dhe po kontrollohet ndotja e mundshme e ujit të pishëm. E njëjta procedurë do të ndiqet edhe për bazat ushtarake të NATO-s në Köln të Gjermanisë. Mirë ushtarë që punojnë atje janë këshilluar që të mos pinë ujin rubineti, pasi autoritetet po hetojnë se çfarë mund të ketë shkaktuar këtë sabotim. Në bazën e Kölnit është raportuar për kontaminimin të ujit. Uji në bazë, e cila ka 4300 ushtarë dhe 1200 punonjë civil, mund të jetë kontaminuar pasi dikush hyri me forcë në ambiente, bën me dije media gjermane Der Spiegel. Bazën e Köln është shtëpia e flotës së avionëve ushtarak të përdorur për udhëtimet nga kancelari Olaf Scholz dhe ministrat e tij, por edhe baza nga të cila nisen fluturimet për ushtrinë e Ukrainës. Brenda bazës ndodhen edhe disa zyra të komandës amerikane. NATO ka paralajmëruar më parë për një fushatë aktivitetesh armiqësore të organizuara nga Moska, duke përfshirë aktet e sabotimit dhe sulmeve kibernetike, por nuk ishte asnjë tregues se kush mund të kishte ndërhyrë në bazën e Kölnit. Në qershor, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha se alianca ushtarake perëndimore pa një model që po evolonte dhe se sulmet e fundit ishin rezultat inteligjencës ruse, duke u bërë më aktive. Trupat ukrainase avancojnë edhe më thellë në rajonin e Kursk, ku sipas shefit të ushtrisë së Kievit kanë pushtuar 74 qyteza dhe fshatra. Gjendja e emergjencës është shpallur edhe në Belgorod, teksa Ukraina lëshoi breshëri dronësh dhe raketash. Biden thotë se Putin po përballet me një dilemë të vërtetë. Ukraina shënjestroi rajonet ruse me raketa e dron ditën e mërkurë, teksa forcat e Kievit avancuan edhe më thellë në territorin e shtetit fqinj.
Në një akt që turpëron Rusinë, trupat ukrainase, të cilat që prej 6 gushtit po çojnë përpara inkursionin më të madh në dekada, kanë marrë nën kontroll 74 qyteza e fshatra sipas kreut të ushtrisë. Komandantët rus pretendojnë se fronti në Kursk është stabilizuar, por sipas presidentit Zelenski, trupat ukrainase vazhdojnë të avancojnë atje. Kreu i forcave të armatos Roasirski në raportoj për situatën në front dhe mbi operacionin që po zhvillohet në rajonin e Kursk. Ne po zgjerojmë zonën e operacionit aktiv. Komandanti na tha se forcat tona po kontrollojnë 74 qyteza e fshatra në rajon. Edhe blogerë ushtarak pro-Rusis pranojnë se situata është e vështirë dhe se armiku po errit praninë në rajonin e Kursk. Moska ndërkohë njoftoi se kishte shkatëruar 117 dron ukrainas gjatë natës, kryesisht në rajonet e Kursk, Voronezh, Belgorod dhe Nizhni Novgorod. Rusia bëri gjithashtu të ditur se kishte rrëzuar edhe raketa, ndërsa tregoi bombarduesit Sukhoi Su-34, që shënjestronin pozicione ukrainase në Kursk. Gjendje e emergjencës është shpallur edhe në rajonin tjetër të Belgorod, ku sipas autoriteteve lokale situata është ekstremisht e vështirë. Guvernatori Vyacheslav Gladkov tha në një mesazh se sulmet ukrainase kanë shkatëruar banesa, kanë vrarë dhe plagosur civil. Presidenti Joe Biden sa kaq në reagimin e tij të parë lidhur me inkursionin, pohoi se ai kishte krijuar një dilemë të vërtet për Putinin dhe se zyrtarët amerikanë ishin vazhdimisht në kontakt me Ukrainën. Megjithatë, shtëpia e bardhë kujdes të theksonte se Washingtoni nuk ishte njoftuar paraprakisht për operacionin dhe nuk ishte i përfshirë në të. Lufta prej më shumë se 2 vitesh mes Rusisë dhe Ukrainës nuk po zhvillohet vetëm në territorin e kësaj të fundit. Ukraina e ka zhvendosur luftën brenda Rusisë ditët e fundit dhe presidenti Ukraina Zelenski konfirmoi lëvizjet e ushtrisë së tij për ta çuar luftën në territorin e agresorit. Sulmi Ukrainas mbi Rusinë më i madhi nga një forcë e huaj që nga lufta e dytë botërore ka ndryshuar rrjedhën e luftës në lindje të Evropës. Me Ledion Krisafin, ekspert të marrëdhënieve ndërkombëtare, do ta analizojmë zhvillimet e fundit të kësaj lufte. Ledion, mirë se erdhe. Faleminderit, si gjithmonë kënaqësi që ta shpjegojmë edhe për shikuesit që na ndjekin, se si po zhvillohet lufta në terren, nga territori Ukrainas tashmë në territori rus, për ta kuptuar, deri ku kanë deportuar forcat ukrainase? Ajo që bëri Ukraina është si mori një pjesë të forcave nga fronti i Donbasit, që është këtu poshtë, dhe çojnë në frontin e Kurskit në veri. Sulmi është bërë pikërisht nga rajoni Sumit, drejt Kurskut. Është zona, le të themi, që ishte më pak e mbrojtur nga ana e rusëve. Ka pasur disa raste që, le të themi, kanë bërë disa sondazhe, le të themi, në teren ku janë përpjekur të futen në disa zona të caktuara të Rusisë, dhe kjo duket se ishte zona më, le të themi, më e lehtë për të futur në Rusi. Pjesa me ngjyrën vjollcë është zona që për momentin tashmë ushtria ukrainase ka pushtuar, megjithëse në këtë rast duhet jemi të, le të themi, të kujdesshëm kur themi të pushtuar, sepse nuk ka pushtim në kuptimin e mirëfit fjalës të terenit. Janë aty, janë vendosur aty. Janë të pranishëm në atë territor, sepse forcat ukrainase lëvizin nga një territor nga një fshat në tjetrin, pra është një forcë shumë e vogël. Dhe një nga arsyet pse ishte kaq befasishme dhe ishte kaq suksesshme ditët e para, ishte pikërisht fakti që ishte një forcë e vogël, sepse në supozohet që në kufin në momentin që ka kaluar në zonën e Kurskut kanë qenë rreth 1000 forca ukrainase, dhe dronët rusë që patrullojnë, le të themi, gjithë kufirin mes dy vendeve, i kishin parë forca të tilla, por i kishin nënvlerësuar. Me idenë që një forcë që është 1000 veta nuk mund të kalojë kufirin dhe të sulmojë Rusin drejt për drejt. Por nëse do të kishte qenë një forcë e madhe, tipit 20-30 mijë veta, atëherë do të pothuajse kishte qenë një reagim tjetër. Ky ishte çelësi i suksesit të Ukrainës në ditët e para. Që do të thotë kanë arritur Kursku. Tani kjo është zona e Kurskut. Kjo është harta e madhe dhe tregon më mirë zonën e vogël në të cilën ndodhet popullsi ushtria ukrainase për momentin. Në këto momente ushtria ukrainase. Qyteti Kursku dhe gjithashtu rajoni i Kurskut. Interesante është që midis Surgjës, që qyteti i parë që kontrollon pjesërisht Ukraina dhe Kurskut, në zonën pikërisht këtu gjendet një central bërthamor, që është centrali bërthamor i mos gaboj dytë ose tretë më i madh në Rusi dhe është një nga më të mëdhenjtë në botë. Dhe duket se pak një prej qëllimeve të ushtrisë ukrainase ka qenë kapja centralit bërthamor që ndodhet diku këtu në këtë zonë këtu. Por
Për momentin e parë në pamjet të madhe, domethënë kjo është zona me vjollcë që kontrollon ushtarët ukrainas brenda Rusisë. E pa në këtë këndvështrim, pra është e vogël si zonë, bëhet fjalë për rreth 450 hapësirën e Rusisë. Gigante, pra është një pikë. Bëhet fjalë për rreth 450 kilometër katror. Për shembull, nëse e krahasojmë hapësirën që ka pushtuar territorin që ka pushtuar Rusia në Ukrainë, që bashkë me Krimen është rreth 120.000 kilometër katror, pra kjo është një pikë e vogël, themi, është 450 kilometër katror. Mirë, ne do të kalojmë edhe tek grafika tjetër për ta shpjeguar më në detaj, por doja diçka Ledion. Ky ishte një strategji e paralajmëruar, ishte e papritur, e beft, ishte fshehtë. Si janë informacionet që vinin edhe nga mediat? Ukraina si të mësuar nga kundërofensiva që bën vitin e kaluar. Pse vitin e kaluar bën një kundërofensivë që dështoi totalisht. Dhe kur bën kundërofensivën kishin 7 muaj që thoshën ta bën kundërofensivë. Dhe kur ke 7 muaj që thua këtë gjë, normalisht armiku ka ose kundërshtari ka 7 muaj kohë për të përgatitur për një gjë të tillë. Çelësi i suksesit në këtë rast është befasia. Pra askush nuk e priste që Ukraina do bënte diçka të tillë. Madje supozohet që as perëndimor nuk e dini të bënte diçka të tillë. Unë kam përshtymin sa më thellë futet Ukraina në Rusi, aq më të shqetësuar janë perëndimorët. Edhe pse Putin ka thënë që për mendimin e perëndimit. Sigurisht është pjesë e propagandës narrativës ruse diçka të tillë, po nuk është Putin, nuk është Zelenski, po është perëndimi. Një prej gjërave që perëndimi ka ndaluar Ukrainën të bëjë këto dy vite gjysmë është të bëjë pikërisht këtë gjë. Pra të mos sulmoj drejt për drejt Rusinë, sepse perëndimi i trembet një përgjigje shumë të fortë, shumë të madhe nga Rusia. Prandaj thashë që sa më thellë futet Ukraina brenda Rusisë, aq më të shqetësuar, le të themi, do jenë perëndimorët në bazë të asaj që ka mund të bëjë si kundërpërgjigje Rusia. Kjo harta jep më me detaje situatën në terren, vija me të kuqe është vija kufitare mes Rusisë dhe Ukrainës dhe tregon zonën të cilat për momentin që janë me blu në këtë rast, janë të kontrolluara nga... Ajo pika e vogël që thamë. Ajo pika e vogël këtë duket me madhe, sigurisht, e parë në detaje. Janë pikat cilat kontrollohen nga ushtria Ukrainës, nëse zonat e tila janë zonat cilat supozohet të jenë duke luftuar për momentin. Me gjithë se shefi i shtabit ose komandanti përgjithshëm Ukrainës ta që janë 74 fshatra dhe qyteza, pa mesat e teritore të regojnë që nuk është numër kaq i madhë, është një numër mi vogël. Madje disa prej tyre janë humbur, së mos zonat që kanë qenë këtu në veri janë rimarë nga ushtria ruse për momentin. Një gjë interesante që kemë parë është që Rusia nuk po bombardon fshatrat e veta, nuk po bombardon as rrugët e veta, po bombardon drejt për drejt tanket ose kolonat armatosura ukrainese. Pra po mundohet ta themi të shmangi bombardimin drejt për drejt të qyteteve. Madje edhe Ukraina, si kur shikonin sot po shifë videot nga Rusia, po çuditeshin nga rrugët. Pra nuk lidheshin, nuk ishin të njëjtën nivel me rrugët e Ukrainës që ishin bombarduara. Aty rrugët ishin të paprekura, pavarësisht se kishte një javë që po bëi luftime në nivel Kur the pak më herët që ishte befasi, i gjeti të papërgatitur kjo ushtrinë ruse, po të kemi parasysh që pjesa më e madhe tyre ndodhet në territorin Ukrainas për të luftuar? E gjeti papërgatitur sepse nuk priste një sulm të tillë në një zonë të tillë. Pra Ukraina ka disa muaj që përpiqet të kalojë kufirin. E ka kaluar më shumë në zonën e Belgorodit, që është diku këtu poshtë, zona e Belgorodit, në cilën siç duket ushtria ruse ka fortifikuar mirë dhe është e vështirë për të kaluar. Dhe nuk e mendoni që mund të kalonte në zonën e Kurskut, që është në përballë me Sumin nga ana e Ukrainës. Këtu shohim edhe prapë me detaje, dhe kjo është zona që është ka kontrollin e ushtrisë ukrainase në momentin, sa zonat me Siria të Bardhë, janë zonën cilën po lufton për momentin ushtria ukrainase me ushtrinë ruse. Këtu është qyteti i parë, le të themi, i rëndësishëm i zonës, quhet qyteti Sudja. Për momentin ushtria ukrainase ka marrë vetëm pjesën perëndimore të qytetit, ndërkohë që nuk ka marrë pjesën lindore dhe një herë është për të kuptuar qartësisht është që ushtria ukrainase nuk ka pushtuar kuptimin e fit fjalës. Pra janë grupe të vogla ushtarë që kalojnë nga një shpinë tjetër, nga një fshat në tjetrin, mund të jenë 5 ose 6 ushtarë që kalojnë në një fshat. E lënë fshatin pastaj kalojnë në një tjetër. Po që nuk kupton që e kanë marrë në kontroll zonën, apo që është përpiqet të bëj Ukraina për momentin është të krijojë fortifikime. Pra në gjithë linjën që shohim këtu që është me të verë, po mundohet të bëj fortifikime. Sepse duke fortifikuar, do të thotë që mund ta ketë territorin në zotërim. Dhe diku këtu lart, shumë të kjo zona këtu është pikërisht ajo që thash që është centrali bërthamor i Kurskut, që mund të ketë qenë një prej objektivave të ushtrisë ukrainase për të marrë në zotërim, sepse nëse merr në zotërim centrali i Kurskut do të ishte një lloj mjeti i rëndësishëm, le të themi, shkëmbimi me Putin. Pak më herët Ledion thënë që kjo është një strategji për të cilën perëndimi NATO nuk ishin në DNA. U mendoj që nuk kishin DNA për në këtë rast. Dhe nuk do ta lejonin? Sepse nuk do ta lejonin diçka të tillë, sepse perëndimi trembet rrethemi reagimit të Rusisë.
Tani është hera e parë që nga 22 qershori 41-shit, kur Gjermania naziste sulmoi Rusinë, që një vend sulmon me kaq forca dhe pushton Rusinë. Pra është hera e parë. Dhe në doktrinën ushtarake ruse thuhet që e vetmi moment kur ushtria ose Rusia mund të përdorë armët bërthamore është kur sulmohet drejt për drejt Rusia. Pra Rusia sulmohet drejt për drejt, por nuk kanë përdorur armë bërthamore. Dhe perëndimi një prej arsyeve pse ka ndaluar gjithmonë Ukrainën të sulmohet drejt për drejt Rusinë, ka qenë pikërisht nga Afrika se Rusia mund të përdorë armët bërthamore. Në këtë rast nuk kanë përdorur, sigurisht nuk kanë ndërmend të përdorin armë bërthamore, sepse Putin dhe rusët mendojnë që mund ta kontrollojnë brenda disa javësh situatën në zonën e Kurskut, por kanë dhe një interes drejt për drejt rusët, sepse thashin në fillim që ushtria Ukrainës ka hequr nga rajoni Donbasin, cilin po luftohet dhe është në situatë shumë të keqe, ka hequr ushtar. Pra në një farë mënyrë Rusisi vjen mirë pra aq kohë sa Ukraina heq ushtar nga zona e Donbasit për të çuar në zonën e Kurskut, ku Rusia ka le të themi superioritet ajror dhe një pjesë e madhe ushtarëve janë vrarë Ukrainës. Tanket, makinat e blinduara janë goditur nga ajri, nga raketa ose nga dron. Pra në një farë mënyrë është një lloj basti madh që ka bërë Zelenski. Ka hequr një pjesë trupave nga zona më e vështirë që ndodhet për të bërë një bazë tjetër nga në zonën e Kursit. Po kjo a mund të ketë një efekt bumerang tek vetë Zelenski, tek vetë Ukraina që do të thotë që Vladimir Putin po le të themi ushtria ruse po përpiqet të fitojë kohë për ta zënë një moment të vështirë dhe për të deportuar më në thellësi brenda Ukrainës. Shko ka një gjë që dhe linjat e logjistike në raste të tilla luftimesh janë shumë të rëndësishme. Për shembull, nëse kalojmë tek harta më përpara, nëse kalojmë regjia tek harta më përpara, po do shohim që zakonisht këtu është kufiri mes Ukrainës dhe Rusisë. Dhe sa më thellë futet ushtarët e Ukrainës në brenda Rusisë, aq më të mëdha do të jenë linjat logjistike të furnizimit me ushqime, me ujë, me armatime me Ukrainën. Dhe zakonisht në gjitha teoritë ushtarake, sa më thellë të futesh, domethënë aq më larg ti jesh me burimet e tua të furnizimit, aq më të vështirë ke. Pra, nuk do të thotë që sa më thellë të futet Ukraina brenda do të jetë më suksesshme. Mund ta ketë kundërtën, pra mund të ketë më të vështirë. Po kërkon këtë Putin? Nuk besoj që mund të kërkojnë këtë Putin, sepse për Putin ky është një problem shumë i madh. Fakti që ushtria Ukrainës është futur brenda Rusisë dhe ka marrë nën kontroll disa fshatra, por në momentin që ndodhet këtu, edhe shërbimet inteligjente perëndimore kanë paralajmëruar Ukrainën që të ketë kujdes mos futet shumë thellë në Rusi. Kjo është arsyeja kryesore për çështjen e logjistikës, pra nuk është kaq lehtë furnizosh një ushtri që është, për shembull, Suxha që është këtu, është vetëm 9 kilometra nga kufiri. Dhe 9 kilometra mund ta furnizosh fare mirë një ushtri dhe një me ushqime, me pije, me përmjetor, por në momentin që shkon 200 kilometra për shembull, është më e vështirë. Linja e furnizimit është shumë e madhe dhe shumë e vështirë. Dhe në 200 kilometra e ke shumë të vështirë ta furnizosh sepse do bombardohet ajo linjë komunikimi. Pra. Atëre, Ledion, kjo kundër ofensiv e Zelenskit për të deportuar në territorin rus, a mund ta egërsoj Vladimir Putin për të ndryshuar të rësisht strategjin e tanishme? Dhe është kjo frika e NATO-s dhe shtetëve të bashkurat Amerikës? Ka pasur shumë linja të kuqe Rusia dhe mësot, si e janë kaluar e thusët gjitha. Kjo është linja fund dhe kuqe, që ka sulmuar dhe për drejtë Rusia dhe nuk ka ndodhë i gjë. Edhe unë kam shtyme që ka dy arsye. Pare, sepse Putin mendojnë që luftën është duke fituar në teren. Pra nuk ka nevoj të bëj veprime të nxituara, të shkujdesur, si thua, të dalë nga kontrolli i vet dhe i natyrës së tij të ftohtë shumë përgjithësi dhe në momentin që ai mendon që luftën e ka është duke fituar në teren. Dhe kjo është arsye kryesore sigurisht që le të themi ka kufizuar për momentin Rusinë. Një prej gjërave që mund dyshoj dhe që Putin e tha në konferencën që bëri dje mos gaboj, është që nuk mund të ketë më bisedime tha me njerëz që sulmojnë Rusinë në rastin civil. Pra në farë mënyra e hoqi nga tavolina mundësinë e bisedimeve me ukrainësit pak në të ardhmen e afërt. Dhe kjo është ndryshimi i madh që mund të bëjë, që edhe në sytë e ruse, për shkakun si tani po vuajnë sulmin Ukrainës, për ta Ukraina është një armik. Nëse më parë lufta ishte e largët, ishte pasi kaloi kufirin dhe nuk e shiknin Ukrainën drejt përdesin dhe kërcënimit, tani e shohin drejt përdesin dhe kërcënimit. Dhe vetë ndoshta nuk mendojnë që mund të ulen tavolinë me ukrainësit për të arritur një marrëveshje paqe. Por ka dhe një zhvillim tjetër shumë të rëndësishëm në Ukrainë, qoftë shkojmë tek harta e fundit, që ishte harta e kuqe. Është në zonën e Donbasit, po. Në zonën e Donbasit thashë që ushtria e Ukrainës ka hequr ushtar nga zona e Donbasit. Dhe në zonën e Donbasit, që është pikërisht zona këtu ku po luftohet ditët e fundit, gjithë fortifikimet e Ukrainës që kanë qenë nga viti 2014 janë thyer, kanë rënë. Dhe qyteti që është këtu, qyteti Pokrovskut, është për momentin është rreth 12 kilometra nga ushtria ruse. Dhe nga qyteti Pokrovskut është në kufi me linjën administrative Donjeckut.
Para 3 muaj, nëse do mendonim që rusët mund të arrinë linjën administrative të Donjeckut, ishte e pabesueshme. Por kanë arritur të thyen gjithë linjat fortifikimeve Ukrainës si ka vitin 2014 dhe kanë përparuar shumë siç apritej. Pra ky është basti i madh që ka bërë Zelenski, ka hequr ushtarë nga një zonë që është duke humbur me shpejtësi dhe ka çuar për të bërë një bas shumë madh për të futet në Po rrezikon Zelenski se Zelenski e di që nuk e ka logjistikën të mjaftueshme për të deportuar dhe më shumë. Apo rrezikon Zelenski me këtë strategji? Media gjermane kishte një gjë interesante, tha që ky mund të jetë fillimi i fundit të Ukrainës. Pra nëse mund të duket sikur kishte sukses ditët e para, po ky vërtet mund të jetë fillimi i fundit të Ukrainës, sepse mundësitë njerëzore të Ukrainës janë shumë të pakta. Ai po shohim pikërisht në këtë hartën këtu është që Ukraina nuk ka më fuqi të mbajë linjën e frontit brenda Ukrainës. Pra prandaj thashë është një bazë shumë e madhe, ai mund të fitojë shumë nëse territorin e merr nën kontroll brenda Rusisë, pra nëse mban territorin, gjë që është shumë e vështirë ta mbajë, dhe mund ta shërbesë një lloj shkëmbimi në tavolinë me Rusinë kur të ulet për bisedimin e paqes, pra në kuptimin që unë t'i jap kurs ku ti më jep diçka tjetër, pra si një mjet shkëmbimi, por burimet njerëzore që ka janë shumë të pakta. Pra nuk mund të mbajë të gjitha frontet njëkohësisht Ukraina. Dhe kjo duket fare qartë pikërisht në kjo harta. Thash para një muaji kjo harta, nëse hapin hartën, ka qenë diku këtu. Pra një muaj ka ecur kaq, dhe po i afrohet për 12 kilometra qytetit Pokrovskit, që është në kufin në linjën administrative të Donjeckut. Gjë që është një përparim shumë i madh rus brenda pak javësh. Gjë që nuk ndodhte vitin e kaluar, ishte pa imagjinueshme ndodhte diçka e tillë. Pra prandaj thash është një bazë shumë e madhe për pikërisht ka kërkonte këtë Zelenski që të frenonte deportimin më në brenda të rusëve. Ideja ka qenë për të krijuar kaos, për të poshtruar Putinin, për ta detyruar Rusin të heqë ushtarë nga Ukraina dhe të çojë në Kursk, gjë që nuk ka ndodhur për momentin, pra pak të pamë satelitore tregojnë që Rusia nuk ka hequr asnjë ushtar nga Ukraina për ta çuar në zonën e Kursk. Vetëm Zelenski ka hequr nga zona e Donbasit. Nga zona, sepse Zelenski aq ka. Ndërkohë që ushtarët rusë që po luftojnë në zonën e Kurskut për momentin janë marrë nga Bielorusia dhe nga zonat e tjera të Rusisë, pra nuk është hequr askush nga Ukraina. Prandaj thash është një bast i madh për Zelenski që për momentin ideja e gjithë analistëve perëndimor që janë pro Ukrainës është që suksesat ditët e para mund të jenë shumë të shkurtra, por në një nivel afatgjatë, le të themi, ose afatmesë për disa javë, do ketë shumë të vështirë të mbaj luftë deshe, luftë do të kesh, ka thënë ndër të tjera Zelenski, por do përfundoj kjo strategji e tij në një lloj çmendurie, pra do të quhet do përfundoj deri tek çmenduria e Zelenskit. Shko, ideja është e zgjuar pa diskutim në raste të tilla, sepse dikush po të vjen pushtosh, më mirë ta çosh luftën në kaun tjetër, në shpinën e tij, dhe të le themi ta bësh një luftë totale në këtë rast. Dhe sidomos në ditët e para kanë pasur goxha sukses, por pas 2-3 ditëve të para ofensiva në farë mënyrë ka ngecur. Pra kanë pasur vështirësi të kalojnë më tej. Një farë mënyrë ka pishur imazhin e Putinit brenda Rusisë, sepse një prej kontratave që ai ka bërë me popullin rus ka qenë që unë ju jap siguri, ju më jepni pushtetin. Po. Ndërkohë që dhe siguria ka ikur tashmë, nuk është mas siguri e tillë. Dhe po të shohim shumë thash brenda zonës së Kurskut, një prej gjërave që po mundohet të shmangë ushtria ruse është të mos bombardojë qytetet. Mos bombardojë fshatat e vet. Sepse vet Putin nuk mund të dalë para popullit dhe thotë se po bombardojë qytetet tona ose fshatat tona. Pra gjithë sulmet kanë qenë në rrugë të tilla, ose drejt objektiva, drejt për drejt Ukrainës. Informacionet tregojnë që dhe ushtria ukrainase që është futur brenda Kurskut ka pasur humbje shumë të mëdha. Deri tani siç edhe videot tregojnë nga ata 1000 ushtarë, një pjesë e konsiderueshme e tyre kanë humbur jetën, një pjesë janë kthyer sot pashë ishin kthyer në Ukrainë dhe po zvendçoheshin me ushtarë të tjerë. Pra për momentin duket se Rusia ka arritur ta ndali, le të themi, ofensivën ukrainase në ato zona që ishte në ditët e para. Ka mbështetjen brenda Ukrainës Zelenski, sepse tham pak më herët një strategji e pa konsultuar, e beft, e pa pritur, e pa konsultuar dhe me NATO-n. E ka mbështetjen brenda në Ukrainë? Shkoj, Ukraina është në situatë të tillë që duhet të provojë çdo gjë. Pra në vend që të ri në vend të presi humbjen, mund të provojë çdo gjë për të shmangur humbjen në këtë rast. Shumë varet, le të themi, nga rezultati i ofensivës. Nëse do ketë sukses dhe ofensiva është do më tej, futet më thellë brenda Rusisë, pushton territorin kuptimin e mirëfillt të fjalës, krijon fortifikime të tjera, sigurisht do ishte një veprim, le të themi, një aksion gjenial në këtë rast brenda Ukrainës. Por nëse gjithë ushtarët ukrainë aty humbasin jetën dhe nuk ka asnjë lloj suksesi dhe ndërkohë që në frontet brenda Ukrainës vazhdon të humbasë territor, atë do ishte një gabim shumë i madh. Pra në varësi do jetë rezultati pas disa javësh, dhe këtë do ta shohim pas është ende herë për ta parë rezultatin në këtë rast. Po, dhe pritshmëritë si janë, ndoshta për ta përfunduar e analistëve ata të cilët e njohin shumë mirë dhe ndjekin hap pas hapi gjithçka ndodh. Është shumë e vështirë që Ukraina, le të themi, të vazhdojë këtë lloj ofensive brenda Rusisë. Sepse nuk ka mundësi të thasë njerëzore.
Kam shtypjen që ushtria ruse do e tërheqë drejt te kufiri, pra do zmbrapsi ofensivën ukrainase deri në kufit shtetëror midis Ukrainës dhe Rusisë. Dhe aty do përfundojë ofensiva. Pra është shumë e vështirë që Ukraina të vazhdojë të luftojë brenda Rusisë për mungesë logjistike, mungesë njerëzish, mungesë mjetesh, pra i duhet të heqë ushtarë të tjerë nga zonat e tjera për të vazhduar për të futur brenda Rusisë. Pra nëse do kishte ushtarë me tepri, le të themi, ishte një gjë shumë logjikshme për ta bërë. Pra momentin që je duke humbur teren në zonat e tjera dhe të heqë ushtarë nga ato zonat i çosht për të bërë një aventurë të tillë është pak e vështirë dhe kjo është arsye pse edhe shumë analistë njohin shumë mirë Ukrainën dhe Rusinë dhe që janë perëndimor madje pro ukrainasit, janë le të themi të habitur dhe të çuditur nga kjo që ka ndodhur, presin rezultatin deri në fund. Pra Zelenski ka bërë një bas të madh. Në fund ose del si një ide gjeniale ose del si një ide totalisht e gabuar që mund të mbasë çdo gjë. Ka patur ndonjë kërcënim të fortë nga Putin? Jo, nuk ka pasur kërcënim. Me idenë që me këtë që më bët, do ta shihni fundin? Nuk ka pasur kërcënim nga Putin. Thashë vetëm gjë që ka kërcënuar është nuk klasim më, nuk kam lloj as ndonjë diskutimi me ushtrinë ukrainase që vrasin civil në raste të tilla. Ata mendojnë që do të ketë një përgjigje nga Rusia në ditën e vazhdim, që mund të jetë një sulm i madh ajror mbi Ukrainë. Ka informacione që Rusia mund të bëjë edhe një sulm të madh brenda Kurskut për të liruar territoret e pushtuara nga Ukraina, por ka diçka që për Rusinë është e rëndësishme ta, si thua, ta kufizojë ofensivën ukrainase aty brenda. Pra sepse thash që sa më shumë ushtar Zelenski heq nga frontet e tjera dhe i çon në Kursk, aq më mirë është për Rusinë. Nëse e mban ofensivën aty. Pa. Nëse ofensiva del jashtë kufirit, pastaj është situatë krejt tjetër. Por për momentin duket se Rusia ka arritur ta ndalë dhe ta kontrollojë ofensivën në Ukrainë. Ledion, falenderoj shumë për gjithë analizën që bëm së bashku lidhur me zhvillimet në terren, si po zhvillohet lufta tashmë në territorin rus. Pas pak të rinj që duan të jenë mjek të ardhshëm ka nisur sot testimin elektronik që do të zgjasë deri në 23 gusht. Disa prej tyre thonë se nëse nuk fitojnë në shtet, do të zgjedhin një universitet privat. Procesin e pritshmëritë për ta i diskutojmë në vijim me zëvendës ministrin e arsimit dhe sportit, Ana Kapaj. Për dy ditë me radhë, në fund të gushtit, kryeministri Edi Rama do të mbledh ministrat e qeverisë së tij për analizën e punës. Puna e kabinetit të tij, por edhe socialistëve në parlament dhe në bashki, do të skanojë në këtë takim të dytë brenda këtij viti. Teksa janë duke shijuar pushimet, këto ditë të nxehtë gushti, ministrat do të duhet edhe të punojnë për të shkuar të përgatitur për para kryeministrit, për para se të rikthehe në zyrat e tyre në shtator. A2 CNN ka mësuar nga burime pranë qeverisë se Edi Rama i ka njoftuar vartësit e tij që me 28 dhe 29 gusht do të duhet të jenë të pranishëm për ritritjen për para sezonit të ri politik. Ministrat kanë marrë detyrën që në fund të muaj të çojnë në tryezën e kryeministrit analizën e punëve të kryera dhe objektivat e reja për para vitit zgjedhor. Si gjithmonë, ndërsa ka përcaktuar datat e ritritit, Rama ka lënë edhe një surprizë për anëtarët e kabinetit, duke mos zbuluar ende vendin e takimit. Ajo që dihet është se formati i këtij ritriti veror do të jetë i ngjashëm me ato të Lezhës në janar të këtij viti. Edi Rama do të bëjë bashkë jo vetëm ministrat dhe zyrtarët e tjerë të lartë të ministrive, por edhe drejtuesit të komisioneve parlamentare, në ato që quhen grupe të punës për çdo sektor, ku gjenerohen ide dhe vendosen objektiva për të realizuar. Gjithashtu A2 CNN ka mësuar se rrisia e kësaj radhe mund të jetë edhe pjesëmarrja e kryebashkiakëve, ku ata pritet të mësojnë edhe formulën e re të shpërndarjes së buxhetit të shtetit për pushtetin vendor. Turizmi pritet të marrë vëmendjen kryesore, ku veç atyre që konsiderohen suksese, vëmendje do të marrin edhe problematikat të cilat kanë nisur të evidentohen gjatë muajve të verës, një nga të cilat është dhe ndotja e bregdetit. Rama pritet të kërkojë rezultate për luftën antikorrupsion dhe për ata që është quajtur Super Komision Gjafaj, një nisje me iniciuar 8 muaj më parë në ritritin e Lezhës. Nga reflektimi mbi gabimet e socialistëve në 6 muajt e parë të këtij viti, kryeministri do të ndërtojë dhe platformën e re qeveritare nëpërmjet investimeve në sektor të ndryshëm dhe platformën elektorale me objektivin e qartë të tij, mandatin e 4 qeverisës. Për maturantët që duan të studiojnë mjekësi të përgjithshme ka nisur këtë të mërkurë testimi automatizuar i cili do të zgjasë deri në 23 gusht. Disa prej tyre thonë se nëse nuk ja dalin këtu do të zgjedhin një universitet privat ose një deg tjetër të mjekësisë.
Të mërkurën ka nisur testimi e automatizuar për degën e mjekësisë së përgjithshme, i cili do të zgjasë deri në 23 gusht. Maturantët e cilët duan të studiojnë në këtë program janë paraqitur në ambientet e qendrës së shërbimeve arsimore për të testuar njohuritë e tyre në tre fusha: biologji, kimi dhe fizik. Disa të emocionuar e disa më të qetë kanë shpresën se do të arrijnë rezultate të mira. Është ashtu që ka qenë një dëshirë në fillim e imja. A ke frikë nga provimi i sotëm? O frikë kjo, sepse kam qenë sistematike në punën time, kështu që mendoj këtu do është vërtet aftësitë e mia dhe çfarë kam punuar këto 12 vite, këtu do është jetë frikë kësaj pune. Sipas Rektoratit të Universitetit të Mjekësisë, këtë vit regjistrimi në degën e mjekësisë së përgjithshme do të funksionojë me rregullat ekzistues, duke mos i vënë maturantët përballë kontratës për punë të detyruar në vend. Kjo pasi gjykata kushtetuese rrëzoi pjesërisht ligjin për studentët e mjekësisë dhe aktualisht nuk është miratuar një i ri. Por kjo për disa nuk bën diferencë, megjithse konsiderojnë atë ligj të padrejtë. Kontratat duke si diçka detyruar, kështu që përderisa janë, si thash, është puna ime, nuk është se dikush më ka ndihmuar që të vij deri këtu. Që kështu mendoj është pak diçka e egër. Për mendimin tim të shqetëson, tani është vetë perspektiva e secilit, dikush mendon që do ta ushtrojë profesionin në Shqipëri, dikush mendon që ta ushtrojë atë jashtë, kështu që për aq kohë sa dikush e ka merituar të vijë këtu, nuk mendoj se ka një detyrim konkret që të qëndroj këtu i kushtëzuar, do me thënë. Ja, s'ka nëjë diferencë për mua, një sojë. Në total janë 2500 maturantë që kanë aplikuar për 400 kuota në programin e mjekësisë së përgjithshme. Të rinjë thonë se nëse nuk do të arrinë të fitojnë këtë program studimi në shtetë, do të zgjedhin një tjetër alternativë në universitete private apo degë të tjera të shëndetit. Nëse nuk del mjekësia, mjekësi po besoj tek në një universitet privat ose stomatologjin. Ne shpresojmë në ndalë mjekësia, ta një sëtim. Po nëse së stomatologjin, them unë. Ky është viti i dytë që aplikohet provimi i automatizuar për degën mjekësie përgjithshme, pas kërkesës së rektorit Arben Gjata, i cili ndër vite është hasur me student me nota fiktive, ndaj lind nevoja e këtij testimi të njësuar për të gjithë, i cili zë vetëm 30% të peshës totale të vlerësimit, ndërsa 70% vlejnë rezultatet e maturës dhe vitet e gjimnazit. Për konkursin e studentëve të mjekësisë, të cilët kërkojnë pra lëndën e mjekësisë, por jo vetëm, unë do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këtë momente për një bisedë zëvendës ministre në arsimit dhe të sportit, zonjën Ana Kapaj. Zonja Kapaj, përshëndetje, mirë se vini në 2CNN. Përshëndetje juve dhe ju falenderoj për ftesën dhe për fokusin që jep një arsimit lartë dhe specifikisht sot procesit të testimit të studentëve të rinj të Universitetit të Mjekësisë. Dhe pikërisht sot pra është dita e parë e këtij konkursi për ata aplikantë që synojnë të nisin studimet në degën e mjekësisë së përgjithshme. Si është ky raport krahasuar me një vit më parë, pra për sa i përket aplikimeve dhe nga vëzhgimet paraprake, cila është nota mesatare e maturantëve që janë pjesë e kësaj liste? Si kundër ju e thatë dhe rubrika e përmendi, sot në datë 14 gusht fillon është dita e parë e testimit të studentëve hyrës në vit parë në Fakultetin e Mjekësisë. Do të shtrihet ky testim në disa ditë dhe kjo do të zgjasë deri në datën 23 gusht. Kjo për arsyeën e thjeshtë që ka pasur shumë aplikime dhe duke pasur shumë aplikime, numri i lartë i maturantëve që aspirojnë për të vazhduar mjekësinë e përgjithshme ka detyruar organizatorët ta shtrijnë këtë testim në disa ditë. Në këtë vit akademik, pra për vitin akademik 25-26, ne kemi rreth 2036 aplikime për degën mjekësie përgjithshme, çka në statistika rezulton të jetë 13% më e lartë se vjet. Vjet numri i aplikimeve për mjekësi të përgjithshme ka qenë 1800 aplikantë. Nëse do të flasim pak sa për mënyrën se si organizohet ose infrastruktura e këtyre ditëve, organizimi është në formë të tillë që në secilën prej ditëve, duke filluar që nga sot, studentët ndahen në grupe prej 60 studentësh për të futur në testim me raunde të ndryshme,
dhe konkretisht sot janë organizuar 4 raunde me nga 60 studentë në secili rand, pavarësisht se nuk janë paraqitur të gjithë. Pra ka dhe një marsh tërheqje nga ana e studentëve që është vënë re. Është vënë re kjo 10 vjet, ku nga 1800 aplikantë që unë thash pak më përpara, në testim janë paraqitur vetëm 1050, pra 58% prej tyre kanë ndërmarrë testin hyrës të mjekësisë përgjithshme. Ndërkohë që për këtë vit ne nuk mund të shprehemi akoma sepse nuk kemi të dhëna totale, por mund të flasim konkretisht për ditën e sotme, që në këto 4 raunde të sotme duhet ishin paraqitur 240 maturant, por janë paraqitur për testim rreth 65% e tyre. Si është kim, për përket notës mesatare? Përsa i përket notës mesatare, në nivelin e aplikimit, flasim për një notë mesatare 8.5 e lartë, dhe këtu flasim vetëm për nivelin e aplikimit, ndërkohë nëse do t'i referohemi rezultateve të viteve para prake, se prapë për këtë vit fitusit ne nuk mund shprehemi momentalisht, po nëse i referohemi viteve të më parshme, mesatarja hyrëse është e një nivelli shumë të lartë, diskutohet mbi 9 në vitet caktuara dhe mbi 9.5. Ndërkaj, si është ndarë testi i automatizuar dhe nga vlerësimet e bëra, me ndoni së është e mjaftueshme koha e lënë në dispozicion për zgjidhjen e pyetjeve? Po, testi Z1-5 prej 30% në vlerësimin total të pikëve finale të maturantëve. Ndërkohë që 70% i vazhdon të ngelet performancës së tyre gjatë 3 viteve të gjimnazit. Dhe ky 70% që i ngelet viteve të gjimnazit është i ndarë në dy fasha, në notën mesatare që ata kanë gjatë 3 viteve të gjimnazit, dhe kjo është 30% të totalit të përgjithshëm, nëse do totalin do ta quajmë 100%, ndërkohë që 40% e zën vetëm notat e prodhimeve të maturës. Dhe pastaj sigurisht 30% që më thash pak më përpara që i takon testit të informatizuar. Kjo është mënyra në linjat përgjithshme, sepse për hir të vërtetës ekziston një formulë tepër e qartë, e cila aplikohet nga Universiteti i Mjekësisë, është bërë publike në rregulloren e zhvillimit të testit, por në termat përgjithshëm përqindja që zë secila fushë është kjo që unë sapo përmenda. Për sa i përket kohës së mjaftueshme, kohës në dispozicion, vlerësohet e mjaftueshme? Një orë, 60 minuta. Në këtë test të informatizuar, studentët duhet të zgjidhin 50 pyetje për të arritur një total pikësh prej 100 pikësh. Pra e bie mesatarisht 2 pikë për çdo pyetje. Megjithatë, pyetjet nuk janë të njëjtit nivel. Kemi një klasifikim pyetjesh në 3 nivele, kemi pyetje të nivelit të parë, të dytë dhe të tretë, dhe kur them nivele i referohem vështirësisë. Në vlerësimin që është bërë si nga ekspertët, si nga Universiteti i Mjekësisë, është vlerësuar që kjo është një kohë e mjaftueshme. Dhe për faktin e thjeshtë, sepse pyetjet janë tashmë publike, është një fond i madh pyetjesh, janë rreth 3000 pyetje të bëra publike, të cilat janë në faqen e QSHA-s në Universitetin e Mjekësisë, tek të cilët studentët sigurisht bazohen që më pas të përgatiten për testin e informatizuar të mjekësisë përgjithshme. Sonja Kapa, ashtu si dhe në provimet shtetërore, edhe për testin e automatizuar nuk përjashtohen zëra skeptik sa i takon transparencës dhe shmangjes së ndërhyrjeve që nuk do të garantonin matjen me merit të njohurive të secilit aplikant. Si do t'i rrëzonit poshtë këto pretendime? Çfarë argumentash qëndrojnë për ballë tyre? E kuptoj pyetjen tuaj, e mirë kuptoj pyetjen tuaj, dhe sigurisht mirë kuptoj dhe dilemat ose pasigurit që maturantët kanë ose prindrit e maturantëve kanë, si për çdo proces tjetër për hir të vërtetës dhe jo vetëm për testet hyrëse në rastin konkret të mjekësisë. Në vlerësimin tonë, transparenca e organizimit të këtij testi është për të vlerësuar, është maksimale. Unë përmenda pak më përpara që ekziston një fond pyetjesh prej 3000 pyetje, të cilat janë të organizuara në 3 lëmi kryesore, pra në 3 fusha kryesore njohurisht të marra nga gjimnazi, që janë konkretisht fizik, biologji dhe kimi, ku nga se cila prej këtyre fushave përgatiten rreth 1000 pyetje, dhe këto pyetje janë transparente, të cilat studentët aplikant flasin, kanë akses t'i lexojnë paraprakisht, t'i mësojnë paraprakisht, të ushtrohen mbi to dhe t'i zgjidhin. Thënë kjo,
Pra që është një fond hyrës që ata e kanë në dorë për mbi bazën e cilit mund të studionë. Vetë mënyra se si organizohet testi. Ju that pak më përpara është koha e mjaftueshme dhe unë përmenda që studentët duhet të përgjigjen në testin e tyre për 50 pyetje. Këto pyetje dalin pikërisht në atë moment që raundi në të cilin bën pjesë studenti që do japi testin zhvillohet. Pra, nëse në ditën e sotme janë bërë 4 raunda, për secilin prej tyre, përpara fillimit të raundit është hedhur shorti me anë të një algoritmi të përcaktuar saktësisht dhe në formë totalisht rastësore është zgjedhur 50 e pyetjeve nga ky fond prej 3000 pyetjesh. Dhe këto pyetje, 50 pyetje i shpërndahen maturantëve të raundit përkatës që ata ta zgjidhin. Me të mbaruar testi i automatizuar në ekranin e secilit maturant shfaqet automatikisht vlerësimi për testin që ata kanë zhvilluar. Ky vlerësim më pas printohet, pra maturanti është koshient për rezultatin që ai ka arritur në atë test. Dhe pikët i dalin automatikisht, më pas ajo printohet si dokument dhe firmoset nga maturanti çka dëshmon që ai është koshient për atë rezultat që ai ka arritur. Në mendimin tim personal dhe absolutisht nga vlerësimi që ne si ministri kemi bërë të gjithë këtij procesi, të konsultuar në mënyrë të vazhdueshme dhe nga ekspert, mendojmë që transparenca është maksimale në organizimin e këtij testi dhe ofroj garanci që çdo maturant i cili aspiron për të vazhduar mjekësi të përgjithshme të tentojë të masi nivelin e njohurive që ai ka për të plotësuar në fund të ditës atë që është ëndra e avenirit të tij. Ju that pak më herët që se si ndahet ky vlerësim. Pra 30% për llogaritet nga ky konkurs dhe rreth 70% nga performanca në gjimnaz. Por kur autoritetet arsimore vlerësojnë si të rëndësishëm këtë testim, a mos duhet të jepet më shumë peshë në raport me pikët që kanë nota mesatare e shkollës mesme? Ju thoni të japim më shumë, për pyetja ishte ka vëmë që të japim shumë peshë. Po, pikërisht këtij testimi. Ju kuptoj, me qënë se vlerësoni si të rëndësishëm. Absolutisht. Më shumë se 30% atëre. Sigurisht që shifra mbetet një shifër. Megjithatë, unë përgjigjen time ndaj pyetjes tuaj do ta filloj në formë tjetër. Duhet kemi parasysh që ne sot në Shqipëri flasim për institucionet e arsimit lartë, pra për universitetet, dhe në rastin konkret për Universitetin e Mjekësisë, sikundër dhe për gjitha universitetet e tjera, publike apo private qofshin ato, flasim si institucione të pavarura, autonome, të cilat kanë politikat e tyre, të cilat nxjerrin rregullat e tyre, kanë statutet rregullore mbi bazën e të cilave ushtrojnë gjithë veprimtarinë e tyre akademike dhe shkencore. Ky është dhe rasti i Universitetit të Mjekësisë ose sikundër ka dhe universitete të tjera si për shembull Politekniku, i cili gjithashtu për programe të caktuara siç është për shembull arkitektura, ka një test hyrës. Dhe kjo është lënë absolutisht në vlerësimin e universitetit. Unë ju thash pak më përpara që formula që zbatohet është një formulë e ditur e sakt, e nxjerrë në vite nga ekspertë të fushës. Duhet kemi parasysh se dhe në kronikën që ju transmetua pak më përpara, thatë që është viti i dytë që ky test zhvillohet. Nëse ne do të kthehemi mbrapa në kohë dhe do të shohim para disa viteve, ky test nuk ka qenë i tillë, por bëhej vlerësimi vetëm mbi bazën e performancës së maturës dhe të gjimnazit. Në vlerësimin tim personal, sigurisht që performanca e 3 viteve në gjimnaz duhet të zëri një peshë të rëndësishme. Nëse ne flasim për shifra, duhet të zëri 70% dhe 30% testi, apo ka ardhur koha që kjo përqindje të ndryshoj, unë mendoj që këtë gjë duhet t'ia lëmë kohës. Ne sot jemi në këtë formulë llogaritëse dhe jemi në këtë peshë. Më pas, me kalimin e viteve, duke parë se si shkojnë këto vlerësime, duke parë se si shkojnë rengimi i studentve, gjithmonë duke pasur në fokusin kryesor, mendoj dhe të studentit, dhe të universitetit, dhe absolutisht dhe në fokusin tonë si ministri, që studentit të shkoj aty ku ai aspiron, aty ku ai shërben më mirë profesionit në të ardhmen,
Base ka dhënë dhe për ndryshime, por këtë gjë nuk mund ta them sot, mendoj që ajo çka ne kemi arritur sot, ajo çka Universiteti i Mjekësisë aplikon sot është një formulë korrekte në të cilën zëpesh jo vetëm një ditë që është testi, por dhe 3 vite punë e palodhur e maturantëve, që për hir të vërtetës janë 3 vite vërtet të munditshme, të lodhshme, të cilët janë dera hyrëse e të ardhmes së tyre. Maturantët që ishin pjesë e këtij raundi të parë, shumë prej tyre u shfaqën jo besim plot se mund të arrin të jenë pjesë e listës fituese, nisur dhe nga numri i lartë i aplikimeve përkundrejt pranimeve që ofron Universiteti i Mjekësisë, dhe këtu i referoj materialit që ndoqën pak më herë zonja Kapaj. Fokusi i tyre ishte studimi në institucionet jo publike ose në degë të tjera studimore. A ka vend për korrigjim? Pra, a mund të shpresohet që do të vihet në ndihmë të rinjve që vërtet e duan studimin në mjekësi? Unë e kuptoj shumë mirë skepticizmin që të rinjt kanë, por nga ana tjetër jam e bindur që në degë të tilla, sidomos në mjekësi të përgjithshme, e para duhet shkojnë ata që vërtet e kanë me pasion këtë degë, e dyta kanë njohuri dhe baza të forta nga gjimnazi, dhe ajo çka ne përpiqemi të bëjmë sot është pikërisht një kombinim i këtyre të dyjave. Kuotat që ne sot këtë vit kemi për mjekësi, sigurisht bazuar mbi kërkesën që Universiteti i Mjekësisë ka paraqitur, janë 500 kuota për mjekësi të përgjithshme. Unë e kuptoj shumë mirë që raporti midis aplikantëve dhe atyre që do të jenë fituesit final është i konsiderueshëm, pra flasim në shifra 1:4, por këto janë nevojat që ka Universiteti i Mjekësisë sot, bazuar dhe në kapacitetet që ai ka, bazuar dhe në nevojat që ka tregu i punës dhe sistemi i shëndetësor shqiptar. Duhet kemi parasysh që kërkesat për kuota jo vetëm nga Universiteti i Mjekësisë për mjekësinë e përgjithshme, por nga çdo universitet për çdo profil dhe për çdo degë që ata ofrojnë, vijnë si kërkesë këtyre institucioneve në ministri, dhe ministria më pas i miraton ose jo këto kuota, sigurisht besuar në një vlerësim të kujdesshëm që ne bëjmë mbi bazën e kapaciteteve pritëse që ka secili prej këtyre institucioneve. Rasti konkret është i tillë. Sigurisht në të nesërmen basa do të jetë nevojshme që kuotat të rriten, nëse vetë universiteti e vlerëson një gjë të tillë. Një sqarim edhe në mënyrë zyrtare, si zëvendës ministri Arsimi, çfarë detyrimesh do të kenë këtë vit të ri akademik fituesi dhe studentët e mjekësisë, sa kohë gjykata kushtetuese rrëzoi ligjin për mjekësinë dhe nga qeveria, por dhe kuvendi, nuk kemi ende një ligj të ri që të përcaktoj kriteret e kontratës dhe tarifën e re për ata që refuzojnë kontratën. Pra, si do të jetë regjistrimi për këtë vit të ri akademik? E para, unë duhet të bëj një korektim të vogël në atë që ka ju thatë. Nuk është shumë e sakt të themi që gjykata kushtetuese rrëzoi ligjin për studentët e mjekësisë, sepse nuk është kjo e vërteta. Gjykata kushtetuese ka gjetur një vakum ligjor në ligjin që u paraqit vjet, dhe ajo që është bërë nga Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë këtë vit, është bërë pikërisht korrektimi i këtij vakumi ligjor që ka gjetur gjykata kushtetuese, e cila lidhet kryesisht me vitet në të cilat studentët duhet të angazhohen në punësim mbasi të mbarojnë studimet e tyre universitare, bazuar në ato që ju përmendët, firmosja e një kontrate. Ju ishit shumë korrekte në ato që thatë në hyrjen në pyetjen tuaj, që momentalisht nuk është finalizuar, ka kaluar komplet ky ligj me këto rregullime, ka kaluar stadin e konsultimit publik, pra gjithsecili ka pasur mundësi të shprehet, dhe ky ligj me korrektimet bazuar në sugjerimet e gjykatës kushtetuese është bërë tashmë publik dhe dihet kush janë ndërhyrjet që ne kemi bërë. Megjithatë, ne do të flasim për këtë vit akademik në momentin që ne kemi një ligj të finalizuar i cili hyn në fuqi, dhe pikërisht atëherë ne do të jemi në gjendje që të flasim për se si do të procedohet me studentët e këtij viti të ri akademik. Megjithatë, thën këtë nga pikpamja institucionale e gjës, unë sikundër dhe atë ligj që ishte më përpara, sikundër dhe ndryshimet që ne kemi bërë bazuar mbi sugjerimet e gjykatës kushtetuese, mbi të gjitha duhet ta shohim këtë ligj si një mundësi që u jepet studentëve për një punësim të sigurt. Një punë e sigurt
sigur të nesër nuk është diçka nga e cila ne duhet të stepemi, por është diçka nga për të cilën ne duhet të jemi falenderues dhe ta vlerësojmë. Në fakt, për të dalë pak për te mjekësisë, për të ndalur në një çështje cila cilësohet dhe deri diku një lloj problematike, dhe këtu e kam fjalën për ato degë të cilat tashmë nuk, për të cilat nuk ka shumë aplikime. Çfarë programesh ofron Ministria e Arsimit për të orientuar dhe për të zgjuar interesin tek të rinj, dhe këtu e kam fjalën për lëndët e mësuesisë, apo për degët që kërkon sot tregu i punës? E kuptoj. Prej vitesh tashmë, ky është viti i tretë për qenë më të saktë, Ministria e Arsimit dhe Sportit ka aplikuar një skem në lidhje me ato që ne i kemi quajtur programe prioritare. Është viti i tretë që ne aplikojmë këtë skem pikërisht për të promovuar dhe për të nxitur dhe për të incentivuar studentët të shkojnë në ato degë që, sikundër ju përmendët, ka rënë interesi i tyre dhe kemi numra jo të kënaqshëm në vitet e fundit. Në dy vitet e mëparshme janë shpërndarë rreth 330 kota për student ekselent dhe për student të programeve prioritare, por në fokus ka qenë programet bujqësisë. Disa programet bujqësisë kanë qenë në fokus, gjithashtu dhe disa programet të mësuesisë, të shpërndara në universitetet të ndryshme publike në vend. E njëta gjë është ndjekur dhe këtë vit. Ne këtë vit do shpërndajmë rreth 120-130 bursa për student prap ekselent dhe për student që ndjekin studimet në programe prioritare, ku fokusi këtë viti është në sërisht disa degve të bujqësisë, të cilat ngjelen kryesisht në Universitetin Bujqësor të Tiranës, por dhe në Universitetin e Korçës për të qenë të saktë, ndërkohë që i është një fokus të veçantë dhe degve të mësuesisë të orientuara nga shkencat eksakte si kimi, biologji, fizik, matematik, të shpërndara këto në të gjitha IAL-të publike të Shqipërisë. E reja për këtë vit akademik në këto degë prioritare është që ne kemi futur edhe profilet inxhinierisë minerare dhe të asaj navale, që i kemi shpërndar përkatësisht në ato universitete që i ofrojnë këto studime, këto programe studimesh. Dhe cila është strategjia juaj, zonja Kapak, si për ta përfunduar këtë bisedë, për të joshur më shumë studentët që të vazhdojnë studimet e tyre në universitetet publike, por pse jo edhe për të studiuar në atëve, për të mos e patur si synim largimin nga vendi? Më pëlqeu shumë pyetja juaj e fundit, sepse ne... Po të kemi parasysh që një pjesë e konsiderueshme sa mbaron gjimnazin duan të largohen. Kjo është një këmbën alarmi, apo jo? Sigurisht që studentët të rinjtë, si kundër çdo kush tjetër, është i lirë të zgjedhë avenirin e vetë aty ku ai e mendon që është më e drejta dhe më e mira për të. Ne si Ministri e Arsimit dhe Sportit kemi detyrimin që të vëmë në dukje dhe të maksimizojmë ato çka ofron arsimi i lartë dhe universitetet në Shqipëri. Dhe është pikërisht kjo, ajo që Ministria e Arsimit dhe Sportit ka bërë për herë të parë, duhet të thënë, në këtë vit të ri akademik. Ne kemi iniciuar një fushat e cila është quajtur Studion në Shqipëri, dhe në këtë fushat ne kemi pasur si qëllim kryesor që të vëmë në dukje, të bëjmë vizibël në mënyrat më in të kohës në rrjetet sociale, online, pikërisht të gjithë universitetet me programet e studimit që ato ofrojnë, duke vënë theksin në ato që janë programet më në trend për kohën, duke vënë theksin në diplomat duale që ne, që universitetet tona ofrojnë në bashkëpunim me universitetet të huaja dhe të njohura të Evropës dhe përtej, në programin në gjuhë të huaj që universitetet tona ofrojnë, më pas për të kaluar në politikat që universitetet në Shqipëri ofrojnë, me mundësit që japin studentëve për të studiuar jashtë, për të vajtur një semestër studimesh në vende të ndryshme, bazuar kjo në marrëveshjet e ndryshme Erasmus që ata kanë. Pra, ka qenë
një nga iniciativat e fundit të ministrisë, vënja në dukje dhe bërja vizibël e të gjithë mundësive që ofron arsimi i lartë në Shqipëri. Por sigurisht që në fund zgjedhja është e maturantëve. Ne kemi për detyrë dhe mendoj që e bëjmë mirë këtë punë që t'i ofrojmë të rinjve tanë mundësi brenda vendit. E qartë. Ju falenderojmë shumë, zonja Kapaj, që ishit në CNN për të zhvilluar këtë bisedë së bashku, për t'ju përgjigjur pyetjeve tona, të cilat sigurisht janë të vlefshëm për të gjithë të interesuarit, maturantët që kërkojnë lëndën, që kërkojnë degën e mjekësisë. Faleminderit. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish bashkë pas pak me tjera lajme. Nga kryeministri Rama, drejtori i policisë së shtetit dhe krye urgjencës reaguan sot për vrasjen e Egli Progës në Pogradec. Muhamet Rumbullaku mohoi akuzat për fshehje të ngjarjes nga policia e Pogradecit, sipas tij policia e ka referuar ngjarjen si vrasje me dashje. Reagon gjykata e Korçës duke kaluar përgjegjësinë prokurorisë. Ky e fundit e kalon përgjegjësinë tek policia duke marrë në hetim inspektorin e çështjes. Ndër të tjera në vim juftoj të ndiqni. E teksa në Dubai është lënë i lirë nga qelitë e burgut i shumë kërkuari Durim Bami, kreu i policisë së shtetit njoftoi arrestimin dhe sjelljen e tij në Shqipëri të Plaren Dervishajt dhe Julian Meçes. Ata ishin shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doi. Për Durim Bami, Rrumbullaku tha se bëhet fjalë vetëm për ndryshim të masës së sigurisë dhe jo dështim ekstradimi. Të rinjt që duan të jenë mjek të ardhshëm kanë nisur sot testimin elektronik që do të zgjasë deri në 23 gusht. Disa prej tyre thonë se nëse nuk fitojnë në shtet, do të zgjedhin një universitet privat. Një ditë pasi ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier i kërkoi Prishtinës të mos rrezikojë ushtarët e KFOR-it, kryeministri Albin Kurti tha se hapja urës së Ibrit nuk ishte kundër askujt. Kosova është një shtet normal dhe urat duhet të qëndrojnë të hapura, theksoi Kurti, duke shtuar se do të vazhdojnë konsultimet me ndërkombëtarët. Trupat ukrainase avancojnë edhe më thellë në rajonin e Kursk, ku sipas shefit ushtrisë së Kievit kanë pushtuar 74 qyteza dhe fshatra. Gjendja emergjencës është shpallur edhe në Belgorod, teksa Ukraina lëshoi breshëri dronësh dhe raketash. Biden thotë se Putin po përballet me një dilemë të vërtetë. Komanda e NATO-s ka mbyllur bazën e saj ajrore në Gjermani, shkak janë bërë dy raste për sabotim në kazermat ushtarake në Köln. Asnjë përgjegjës nuk është identifikuar, por mediat gjermane aludojnë për influencë ruse, të cilat në Gjermani janë tepër të mëdha. Së gjithë do të jemi së bashku edhe gjatë minutave në vazhdim për të njohur me zhvillimet kryesore të ditës. Të koordinuar dhe në sinkron, drejtuesit e policisë së shtetit dhe urgjencës kombëtare dolën para mediave duke sqaruar ngjarjen e ndodhur në Pogradec, ku humbi jetën Egli Proga. Dy institucionet hodhën poshtë akuzat për mosveprim, duke shtuar se pas marrjes së njoftimit kanë vepruar në kohë rekord. Në mbrojtje të dy institucioneve doli edhe kreu i qeverisë Edi Rama. Aludimet dhe akuzat e hedhura prej disa ditësh, lidhur me mosveprimin siç duhet të policisë së shtetit dhe urgjencës kombëtare, lidhur me ngjarjen në Pogradec, ku Denis Meçe dhunoi për vdekje Egli Progën, janë mohuar nga këto dy institucione. I pari që doli para medjave ishte kreu policisë së shtetit Muhamet Rrumbullaku, i cili deklaroi se uniformat blu kanë vepruar në kohë rekord dhe nuk janë përpjekur për të fshehur ngjarjen, por shtoi se krimin e kanë referuar në prokurori si vrasje me dashje. Aludimi se është tentuar të fshihet ngjarja nga shefi i komisariatit të policisë Pogradec është i pabazë. Në asnjë dyshim të arsysh, provë apo fakt konkret, dhe si i tillë është skandaloz. Në asnjë moment dhe në asnjë rrethant, nga asnjë punojës i policisë të komisariatit të policisë Pogradec, nuk është tentuar të fshihet apo minimizohet ngjarja e rëndë. Teta si dënë, 29 vjeç, pas konfliktit, është larguar nga vendi i ngjarjes, por falë reagimin në kohë të policisë, është bërë mundur arrestimi i tij për veprën penale të vrasjes me dashje. E riteksoj vrasje me dashje. Edhe kreu i urgjencës kombëtare, Skënder Brataj, pohoi se punojësit e urgjencës kanë vepruar në kohë rekord.
Në rezulton një total rreth 20 minuta i gjithë misioni nga kërkesa për ndihmë deri në përfundim të misionit të ekipit mjekësor. Ndërsa koha nga ora 19:11 minuta deri në 19:18 në mbritje në vendjare vetëm për 7 minuta ekipi ka shkuar nga Spitali Pogradecit, nga marrja e thirrjes, nga nisja e Spitalit Pogradecit deri në vendjarje. Pra, për 7 minuta ekipi ka qenë në vendjarje dhe në total për 20 minuta është menaxhuar misioni me një kohë të kuq traumatik. Ndryshe nga brata që vetëm se aerodinamik në ngjarjes, rrumullaku teksa tregoi veprimet e policisë, pohoi se ka nisur dhe një hetim për dezinformim rreth ngjarjes. Policia e shtetit nuk është as e përsosur dhe as e pagabushur. Por baltosja e saj në këtë rast është jo thjesht e pabazuar, por është e dënueshme moralisht dhe ligjërisht. Drejtoria e marrëdhënieve me mediat në policinë e shtetit dhe departamentet respektive që merren me ndjekjen penale po ulëntojnë të gjithë rrjetet sociale dhe po përgatisin kallëzimin penal në lidhje me çdo individ në çdo rrjet social në raport me këtë dezinformim të qëndrueshëm keqdashur për policinë e shtetit në momentin më të papërshtatshëm që lidhet me sezonin turistik. Lidhur me ngjarjen e rënë në Pogradec reagoi edhe kryeministri Edi Rama, i cili u doli në mbrojtje dy institucioneve. Në një shënim në media sociale, Rama deklaron se akuzat ndaj policisë së urgjencës janë të pa baza. Por gishtin e akuzës e drejton ndaj prokurorisë, e cila ka cilësuar si vrasje nga pakujdesia, humbjen e jetës së Egli Progës pas dhunës nga Denis Meçe. Gjykata e Korçës i kalon përgjegjësinë prokurorisë për lehtësimin e akuzës nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia për Denis Meçen, autorin e dyshuar të vrasjes së Egli Progës në Pogradec. Përmes një deklarate, gjykata shpreh se në këtë fazë timi gjyqtari paraprak nuk mund të ndryshojë akuzën, por thjesht vlerëson dhe konfirmon veprën penale të ngritur nga prokuroria. Por përmes një njoftimi për mediat, prokuroria e Korçës bën përgjegjëse policinë, duke njoftuar dhe nisjen e timit për inspektorin e çështjes i dyshuar për veprën penale shpërdorim të detyrës. Ndërkohë, mësohet se Inspektorati i Lartë i Drejtësisë ka nisur verifikimet lidhur me procedurat që janë ndjekur për hetimin e vrasjes së Egli Progës. Inspektorati pritet të verifikojë se cilat kanë qenë veprimet e prokurorisë e gjykatës që çuan në lehtësimin e akuzës nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia. Pavarësisht sqarimeve dhe mohimit të akuzave nga organet shtetërore për fshehjet e ngjarjes, opozita sërish hodhi akuza në drejtim të policisë për fshehje të krimit. Nga Selia Blu, antar i kryesisë së Partisë Demokratike Gens Razimiri, deklaroi se të gjitha institucionet kanë vepruar qëllimisht për të minimizuar krimin. Edhe presidenti i Partisë Lirisë Ilir Meta kërkoi hetim të plot edhe për gjyqtarët që liruan tre nga personat akuzuar për vrasjen e Egli Progës. Skandali i vetëm kriminal nuk është keq kuptimi. Është mirë kuptimi të gjitha strukturave shtetërore, nga policia tek prokuroria dhe gjykata, në mbulimin apo minimizimin e krimit, të përmbyllur me sukses dje me një vendim gjykate të drejtësisë së pavarur, të spastruar e të pasuruar me patronazhist. Të gjitha veprimet dhe mosveprimet e strukturave përgjegjëse, të gjitha vonesat në reagim apo në vlerësimin e situatës janë të qëllimshme, të kryera në mirë kuptim të plot kriminal mafioz, me të vetmin qëllim fshehjen e autorëve dhe pastaj minimizimin e aktit kriminal. Krimi monstruoz i vrasjes babait të dy fëmijëve në Pogradec, që u fsheh dhe u manipulua nga narkopolicia dhe për më rënd akoma që u relativizua nga drejtësia e Rama Formës, e cila liroi në sallën e gjyqit 3 nga 4 bashkëpunëtorët e vrasjes, është një ngjarje shumë e rëndë dhe të rënditse që revolton dhe rrezikon çdo shqiptar. Duhet të hetohet edhe gjyqtarë dhe gjithë ata të cilët kanë bërë një proces farsë duke liruar tre nga bashkëpunëtorët në këtë vrasje. Kreu i policisë së shtetit Muhamet Rumbullaku njoftoi se në bashkëpunim me Emiratet e Bashkuara është bërë mundur prangosja e Plaren Dervishajt dhe Julian Meçes, ndërsa sa i përket lirimit të Durim Bamit në Dubai, ai tha se vetëm i është ndryshuar masa e sigurisë. Policia shpërndau edhe pamjet e mbritjes në rinas të Dervishajt dhe Meçes, të cilët ishin shpallur në kërkim për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doi. Por
Policia e shtetit ka bërë të mundur sot arrestimin e dy eksponenteve të krimit të organizuar, kuadrin e grupit strukturës kriminal dhe të organizatave kriminale, Laren Dervishaj dhe Lujan Meçi. Ky lloj bashkëpunimi është kontribut i djersës mundit për pushtimin dhe gjakut të tyre djemve dhe vajzave dhe të gjitha strukturave në nivel kombëtar të policisë shtetit, të departamenteve respektive, por dhe bashkëpunimit me Emiratet e Bashkuara për mënyrën e operacionit fshehtë policor të organizuar nga policia e shtetit dhe me mbështetjen 100% të partnerëve tanë të Emiratet e Bashkuara. Për sa i përket lajmit, për cilët adresohen, keni një ndryshim të masës së sigurisë dhe nuk keni lirim. Nëse do doni që të merrni informacionin e duhur, trokisni në zyrën e medias të policisë shtetit për që janë të saktë në gjithçka hidhni për opinionin publik. Për maturantët që duan të studiojnë mjekësi të përgjithshme, ka nisur këtë të mërkurë testimi i automatizuar i cili do të zgjasë deri në 23 gusht. Disa prej tyre thonë se nëse nuk do t'ja dalin këtu, do të zgjedhin një universitet privat ose një degë tjetër të mjekësisë. Të mërkurën ka nisur testimi e automatizuar për degën e mjekësisë përgjithshme, i cili do të zgjasë deri në 23 gusht. Maturantët të cilët duan të studiojnë në këtë program janë paraqitur në ambientet e qendrës së shërbimeve arsimore për të testuar njohuritë e tyre në tre fusha: biologji, kimi dhe fizik. Disa të emocionuar e disa më të qetë kanë shpresën se do të arrijnë rezultate të mira. Është ashtu që ka qenë një dëshirë që më fillim e imja. A ke frikë nga provimi i sotëm? O frikë jo, sepse kam qenë sistematike në punën time, kështu që mendoj këtu do është vërtet aftësitë e mia dhe çfarë kam punuar unë këto 12 vite, këtu do është jetë frytë kësaj pune. Sipas rektoratit të Universitetit të Mjekësisë, këtë vit regjistrimi në degën e mjekësisë së përgjithshme do të funksionojë me rregullat ekzistues, duke mos i vënë maturantët përballë kontratës për punë të detyruar në vend. Kjo pasi gjykata kushtetuese rrëzoi pjesërisht ligjin për studentët e mjekësisë dhe aktualisht nuk është miratuar një i ri. Por kjo, për disa, nuk bën diferencë, megjithse konsiderojnë atë ligj të padrejtë. Kontratat duke si diçka detyruar, kështu që përderisa janë, si thash, është puna ime, nuk është se dikush më ka ndihmuar që të vi deri këtu. Që kështu mendoj është pak diçka e egër. Për mendimin tim të shqetëson, tani është vetë perspektiva e secilit, dikush mendon që do ta ushtrojë profesionin në Shqipëri, dikush mendon që ta ushtrojë atë jashtë, kështu që për aq kohë sa dikush e ka merituar të vi këtu, nuk mendoj se ka një detyrim konkret që të qëndroj këtu i kushtëzuar, domethënë. Ja, s'ka ndonjë diferencë për mua. Njësoj. Në total janë 2500 maturantë që kanë aplikuar për 400 kuota në programin e mjekësisë së përgjithshme. Të rinjë thonë se nëse nuk do të arrinë të fitojnë këtë program studimi në shtet, do të zgjedhin një tjetër alternativë në universitete private apo degë të tjera të shëndetit. Nëse nuk del mjekësia, mjekësi po besoj tek ndonjë universitet privat ose stomatologjin. Ne shpresojmë të ndalim mjekësia tani se tim. Po nëse stomatologji, them unë. Ky është viti i dytë që aplikohet provimi i automatizuar për degën mjekësi e përgjithshme, pas kërkesës së rektorit Arben Gjata, i cili ndër vite është hasur me student me nota fiktive, ndaj lind nevoja e këtij testimi të njësuar për të gjithë, i cili zë vetëm 30% të peshës totale të vlerësimit, ndërsa 70% vlejnë rezultatet e maturës dhe vitet e gjimnazit. Eurovion të qëndroj në nivele historike. Për 99.86 lekë është këmbyer moneda europiane në 24 orë të fundit si pas kursi zyrtar të Bankës së Shqipërisë, duke mos ngritur kokë. Akoma më i ullët është çmimi në blerje i kësaj monede, cila po këmbehet për 99.55 lekë, ndërsa në shitje për 100.16 lekë. Si moneda e përbashkët euro, edhe valutat e tjera të huaja vijojnë rënën e mëtejshme, dollari amerikan këmbehet për 9.58 lek, poundi britanik 116.4 lek, ndërsa franga zvicerane rreth 105 lek. Vinë, shikojnë, bëjnë foto dhe largohen pa shpenzuar asgjë.
Kështu shprehen tregtarët e pazarit të Gjirokastrës kur i pyet se si u ka vajtur ky sezon turistik. Ata shprehen të habitur që me numër të konsiderueshëm turistësh, të ardhurat e tyre janë të krahasueshme me vitin 2020, kur nuk kishte kaluar ende mirë pandemia e COVID-19. Sezoni turistik në Gjirokastër, edhe pse me numër të konsiderueshëm turistësh, duket se kalon të zhgënjyer shitësit e suvenireve apo objekteve artizanale në pazarin e pjesës historike të qytetit. Shumica e këtyre tregtarëve janë në unison, kur thonë që këtë verë shitjet janë shumë të dobta, madje duke i krahasuar me ato të vitit 2020, kur ende nuk kishte kaluar pandemia e COVID-19. Shumë turist ka, jo sa 10, 10 kishte më shumë, si 10 ka shumë më pak dhe shumë më pak blerje. Ka më shumë pak blerje në krahasim me 10. Nuk janë të interesuar fare për blerje, i shikojnë, bëjnë foto dhe ikin. Nuk e di, sepse nuk kanë interes, i pëlqejnë, i shikojnë, janë gjëra tradicionale të vjetra. Kënaqë, wow, ja bëjnë, po si përfundim nuk blejnë gjë. Nuk e di pse si është kjo. Turista ka, po janë bërë të bezdisme vetëm fotografi dhe nuk bëjnë kurio. Nuk shpezoj kjo të marrin të paktën një suvenir të vogël në qytetin. Nuk jemi në nivellet e vitit 2020. Dhe hënë, ake shumë pak shpenzojnë. Të pak të në vitin 2020, me që mbaj mëndu, ata turist që kaloni në rrugët tona, mëndu e shikët të mini dhe një souvenir të vogël. Se vjetë turistët e 2024-ës, në vje keqë e thopë, është për të ardhur keqë. E vërteta është se si numër turistët janë në krahasim me vitin e kaluar janë më ulët si vizitueshmëri, si numëru vizitorësh, por shpenzimet e tyre janë më të ulëta. Do të thonë, edhe numri më i ulët, edhe shpenzimet e tyre më të ulëta. Sipas tregtarëve, çmimet dhe shërbimi ndaj klientëve nuk kanë ndryshuar prej vitesh. Unë këto çmime që kanë pas para 10 vjetëve, të njëjta çmime janë. Të njëjta çmime janë. Nuk duan të shpenzojnë. Këto kemi ngritur si të gjithë. Kur bëhet punë në pazar, bëhet në të gjithë dyqanet. E vërteta është që ne përsëri shërbimin nuk është se e kemi ulur. Shërbimin. Mundojmë gjithmonë që vizitorët të shërbejnë në mënyrën më të duhur, në shkallën më të lartë, me aq sa mundet. Pra çështën dorën tonë mendoj se e kemi bërë dhe do ta bëjmë. Tregtarët e pazarit në Gjirokastër shprehen se nëse në një qytet turistik siç është Gjirokastra nuk shpenzohet nga vizitorët, atëherë do ta kenë shumë të vështirë që të mbajnë nivelin e duhur të shërbimit dhe standardin që kërkon koha. Për dy ditë me radhë, në fund të gushtit, Kryeministri Edi Rama do të mbledh ministrat e qeverisë të tij për analizën e punës. Puna e kabinetit të tij, por edhe socialistëve në parlament dhe bashki do të skanohen në këtë takim të dytë brenda këtij viti. Teksa janë duke shijuar pushimet, këto ditë të nxehtë gushti, ministrat do të duhet edhe të punojnë për të shkuar të përgatitur përpara kryeministrit, përpara se të rikthehen në zyrat e tyre në shtator. A2CNN ka mësuar nga burime pranë qeverisë se Edi Rama i ka njoftuar vartësit e tij që me 28 dhe 29 gusht do të duhet të jenë të pranishëm për ritritjen për para sezonit të ri politik. Ministrat kanë marrë detyrën që në fund të muaj të çojnë në tryezën e kryeministrit analizën e punëve të kryera dhe objektivat e reja për para vitit zgjedhor. Si gjithmonë, ndërsa ka përcaktuar datat e ritritit, Rama ka lënë edhe një surprizë për anëtarët e kabinetit, duke mos zbuluar ende vendin e takimit. Ajo që dihet është se formati i këtij ritriti veror do të jetë i ngjashëm me ato të Lezhës në janar të këtij viti. Edi Rama do të bëjë bashkë jo vetëm ministrat dhe zyrtarë të tjerë të lartë të ministrive, por edhe drejtuesit të komisioneve parlamentare, në ato që quhen grupe të punës për çdo sektor, ku gjenerohen ide dhe vendosen objektiva për të realizuar. Gjithashtu A2CNN ka mësuar se rrisia e kësaj radhe mund të jetë edhe pjesëmarrja e kryebashkiakëve, ku ata pritet të mësojnë edhe formulën e re të shpërndarjes së buxhetit të shtetit për pushtetin vendor.
turizmi pritet të marrë vëmendjen kryesore, ku veç atyre që konsiderohen suksese, vëmendje do të marrin edhe problematikat të cilat kanë nisur të evidentohen gjatë muajve të verës, një nga të cilat është dhe ndotja e bregdetit. Rama pritet të kërkojë rezultate për luftën antikorrupsion dhe për ata që është quajtur Super Komision Gjafaj, një nisje me iniciuar 8 muaj më parë në ritritin e Lezhës. Nga reflektimi mbi gabimet e socialistëve në 6 muajt e parë të këtij viti, kryeministri do të ndërtojë dhe platformën e re qeveritare nëpërmjet investimeve në sektor të ndryshëm dhe platformën elektorale me objektivin e qartë të tij, mandatin e 4 qeverisës. Kuvendi kërkon autoritetit të dosjeve që të vijojë me verifikimin e zyrtarëve të lartë, duke përfshirë edhe ata që kanë marrë në të shkuarën një certifikat pastërtie. Në rezolutën për këtë institucion, Kuvendi kërkon gjithashtu bashkëpunimin me KQZ-n për gjetjen e mekanizmave ligjor për amendimin e kodit zgjedhor apo ligjit për partitë politike për të identifikuar dhe për të larguar ish bashkëpunëtor të sigurimit të shtetit nga zgjedhjet. Kuvendi vijon t'i kërkojë autoritetit të dosjeve verifikimin e zyrtarëve të lartë shtetëror, përfshirë ata që kanë një certifikat pastërtie. Rezoluta e miratuar në parlament për këtë institucion i ka lënë për detyrë autoritetit që të ketë me prioritet futjen në filtr të personave të pastruar nga komisionet Mezini e Bezhani. Kuvendi kërkon që autoriteti për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit për vitin 2024 të intensifikoj bashkëpunimin me institucionet kushtetuese dhe autoritetet publike për i verifikim të figurës së zyrtarëve të pajisur më parë me certifikat pastërtie nga komisionet Bezhani e Mezini. Nga këto dy komisionet të ngritura pas rënjes së komunizmit, kaloi kupola politike e kohës, ku një pjesë e protagonistëve të atyre viteve vijojnë të jenë në të njëjtin rol edhe sot, dhe nëpërmjet kësaj detyre, duket se parlamenti kërkon të vetë pastrohet. Kjo dallohet edhe më shumë nga detyra tjetër që Kuvendi i ka lënë autoritetit, ku i kërkon bashkëpunimin me KQZ-n për identifikimin e ndryshimeve ligjore të nevojshme në kodin zgjedhor dhe ligjin për partitë politike për largimin e ish bashkëpunëtorëve të sigurimit nga politika aktive. Kuvendi kërkon që autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit për vitin 2024 të bashkëpunoj me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për ndryshimet e nevojshme të kuadrit ligjor ekzistues, lidhur me integritetin e zyrtarëve, kodit zgjedhor apo ligjit për partitë politike, në përputhje me standardet ndërkombëtare, dhe të angazhohet për verifikimin e të gjithë kandidatëve në zgjedhje. Rezoluta për autoritetin tashmë ka hyrë në fuqi, dhe nëse do të zbatohet apo jo, do të dallohet në raportimin e radhës së këtij institucioni përpara deputetëve. Në një kohë që Kuvendi lë detyra autoritetit të dosjeve janë po vetë deputetët që kanë arkivuar nismat për dekomunistizimin e politikës. Nismat ligjore të cilat një vit më parë pushtuan debatin politik në vend u harruan duke i kaluar për miratim në parlament. Pastrimi i politikës nga bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit u kthye në kryefjalë të debatit politik një vit më parë. Tre grupimet brenda Kuvendit, socialistët dhe dy rrymat e PD-s, depozituan prek ligjet e tyre për dekomunizimin, duke vendosur këtë çështje në krye të agjendës politike, por si shumica e vrrullave parlamentare, edhe kjo mbeti në vend numëror. Rasti është rënditës dhe Kuvendi duhet reagojë patjetër. Prandaj kam thirrur sot kryetarët e grupeve parlamentar, kryetarët e Komisionit Sigurisë dhe të Ligjeve, të cilët i kam informuar mbi letrën e autoritetit, identitetin e politikanit me inicialet IM, si dhe gatishmërinë time për ta mbledhur Kuvendin në çdo kohë që forcat politike do të kenë nevojë. Politika mori hov pas një shkresë të autoritetit të dosjeve drejtuar Kuvendit në 25 korrik të vitit 2023, ku pretendonte se kishte gjetur në arkivën e sigurimit të shtetit dokumente që lidheshin me shtetasinë IM, duke identifikuar si Ilir Meta. Kjo ishte mjaftueshme që të gjitha grupimet të propozonin nisma kundër ish bashkëpunëtorëve të sigurimit, ndërsa vërtetësia e pretendimit të autoritetit të dosjeve nuk u provua asnjëherë pasi çështja e shtetasit IM vijon të jetë në gjykat. Dhe për të pastruar politikën nga ish bashkëpunëtorët e sigurimit, duhet parandaluar kandidimi tyre, gjë e cila bëhet duke amenduar kodin zgjedhor. Edhe për këtë çështje socialistët kanë depozituar prej më shumë se një viti nismën e tyre, e cila mbeti sërish në sirtare të Kuvendit, duke mos u bërë pjesë e paketës së ndryshimeve të kodit zgjedhor. Tashmë është në dorë të politikës nëse çështja e dekomunizimit do të rikthehet në programin e punës në shtator,
apo do të pluroset në raftet e kuvendit, si një debat e krijuar thjesht për konsum politik, nisur nga rrethanat politike të kohës kur filloi. Një ditë pasi ambasador amerikan Hovenier deklaroi se hapja urës rrezikon ushtarët amerikan, kryeministri Albin Kurti tha se vendimi nuk është kundër aleatëve dhe premtoi vijim të konsultimeve me ta. Qeveria gjithashtu ka shprehur habin për siç tha, kërcënimet që bëhe po i bën Kosovës në lidhje me këtë çështje. Kryeministri Albin Kurti deklaroi se hapja e urës së Ibrit nuk është kundër vendeve partnere të Europës. Një ditë pas deklaratave të ambasadorit amerikan Jeffrey Hovenier se me hapjen e urës rrezikohen ushtarët amerikan, Kurti garantoi se konsultimet në lidhje me këtë çështje do të vijojnë me ndërkombëtarët. Besojmë thellësisht se liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit në një rënon, si dhe paqja e siguria në anën tjetër, janë të mundura bashk dhe të duhura për vendin, shoqërinë dhe shtetin, qytetarët dhe komunitetet. Ne do të vazhdojmë konsultimet dhe koordinimin me partnerët tonë. Hapja e urës nuk është kundër askujt, aq më pak partnerëve tonë. Qeveria akuzoi Bashkimin Evropian se po kërcënon Kosovën, pasi po planifikon të zbatojë një marrëveshje që parashikon hapjen e urës në Mitrovicë. Nga viti 2018 deri në vitin 2021 në raportet e BE-s thuhet se ura është gati dhe ajo duhet të hapet për qarkullim të plotë dhe pa bonezë dhe pa pengesa. Duke qenë sponsorizues të marrëveshjes dhe planit të zbatimit për hapjen e urës, BE-ja duhet të na tregojë se çka ka ndryshuar që nga viti 2023. Në lidhje me protestën që mbajtën javën e kaluar serbët në veri të Mitrovicës, u tha se ajo nuk ishte kundër hapjes së urës. Eksplicite janë shprehje që protestën e thrasin për të shprehur pakënaqësinë e tyre rreth vështirësive për marrjen e pensioneve, dhe se nuk ka të bëjë asgjë me urën. Qeveria refuzon të tregojë një datë se kur do të hapet ura në Ibër, por këmbgul se kjo do të ndodhë pasi të kryen edhe punimet për rivitalizimin e saj. Departamenti Amerikan i Shtetit nuk mbështet asnjë ndryshim të statusit aktual të urës mbi lumin Ibër në Mitrovicë. Këtë e tha një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit për median Pavlovich Tadej. Hapja urës për qarkullimin automjeteve shton rrezikun për dhunë dhe vënë rrezik popullsin lokale dhe po ashtu ushtarët e KFOR-it, përfshirë ata amerikan që punojnë për të mbështetur paqen dhe sigurinë në Kosovë, thot zëdhënësi i Departamentit të Shtetit duke u bërë jahon deklaratave të ambasadorit Hovenier. Ai bën thirrje qeverisë Prishtinës të përmbahet nga vendimet e njashme dhe të pakoordinuara dhe që të adresojnë çështjen brenda dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Departamenti i Shtetit thekson se ky qëndrim përputhet me atë të partnerëve të Quintit e po ashtu BE dhe NATO. Ambasadori gjerman në Kosovë, Jörn Rode, ka reaguar ashpër duke deklaruar se plagosit e ushtarëve të KFOR-it dhe civilëve, siç ndodhi javë vitin e kaluar, nuk guxojnë të ripërsëriten. Kjo deklaratë e tij vjen në prag të paralajmërimit të qeverisë kosovare se ura Ibrit do të hapet dhe pse këtë e kundërshton Bashkimi Evropian dhe partnerët e tjerë ndërkombëtar. Mbështetje e plot për vijat e kuqe të KFOR-it përfshirë dhe urën e Mitrovicës. Veprimet e njashme të vitit kaluar që shkaktuan lëndimet e ushtarëve të KFOR-it të civilëve nuk duhet të përsëriten. Këshillat e ndërkombëtarëve duhet të merren parasysh. Nevojitet një depërshkallëzim i retorikës. Mirpresim koordinimin që përmendi Albin Kurti, deklaroi Rode. Komanda e NATO-s ka mbyllur bazën e saj ajrore në Gjermani, shkak janë bërë dy raste për sabotim në kazermat ushtarake në Köln. Asnjë përgjegjës nuk është identifikuar, por mediat gjermane aludojnë për influencë ruse, të cilat në Gjermani janë tepër të mëdha. NATO ka mbyllur bazën e saj ajrore në Gjermani. Vendimi sipas mediave gjermane është marrë për shkak të një akti sabotimi brenda territorit të bazës ajrore në Gelsenkirchen. Zëdhënësi i komandës territoriale të ushtrisë gjermane në Berlin theksoi se kazermat janë mbyllur dhe po kontrollohet ndotja e mundshme e ujit të pishëm. E njëjta procedurë do të ndiqet edhe për bazat ushtarake të NATO-s në Köln të Gjermanisë. Mirë, ushtarë që punojnë atje janë këshilluar që të mos pinë ujin rubineti, pasi autoritetet po hetojnë se çfarë mund të ketë shkaktuar këtë sabotim. Në bazën e Kölnit është raportuar për kontaminimin të ujit, ujë në bazë, e cila ka 4300 ushtarë.
dhe 1200 punonjës civil. Mund të jetë kontaminuar pasi dikush hyri me forcë në ambiente, bën me dije media gjermane Der Spiegel. Bazën në Köln në shtëpia e flotës së avionit ushtarak të përdorur për udhëtimet nga kancelari Olaf Scholz dhe ministrat e tij, por edhe baza nga të cila nisen fluturimet për ushtrinë e Ukrainës. Brenda bazës ndodhen edhe disa zyra të komandës amerikane. NATO ka paralajmëruar më parë për një fushatë aktivitetesh armiqësore të organizuar nga Moska, duke përfshirë aktet e sabotimit dhe sulmeve kibernetike, por nuk kishte asnjë tregues se kush mund të kishte ndërhyrë në bazën e Kölnit. Në qershor, sekretari përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha se alianca ushtarake perëndimore pa një model që po evolonte dhe se sulmet e fundit ishin rezultat inteligjencës ruse, duke u bërë më aktive. Trupat ukrainase avancojnë edhe më thellë në rajonin e Kursk, ku sipas shefit të ushtrisë së Kievit kanë pushtuar 74 qyteza dhe fshatra. Gjendja e emergjencës është pallur edhe në Belgorod, teksa Ukraina lëshoi breshëri dronësh dhe raketash. Biden thotë se Putin po përballet me një dilemë të vërtetë. Ukraina shënjestroi rajonet ruse me raketa e dron ditën e mërkurë, teksa forcat e Kievit avancuan edhe më thellë në territorin e shtetit fqinj. Në një akt që turpëron Rusinë, trupat ukrainase, të cilat që prej 6 gushtit po çojnë përpara inkursionin më të madh në dekada, kanë marrë nën kontroll 74 qyteza e fshatra sipas kreut të ushtrisë. Komandantët rusë pretendojnë se fronti në Kursk është stabilizuar, por sipas presidentit Zelenski, trupat ukrainase vazhdojnë të avancojnë atje. Kreu i forcave të armatosura Sirski në raportoj për situatën në front dhe mbi operacionin që po zhvillohet në rajonin e Kursk. Ne po zgjerojmë zonën e operacionit aktiv. Komandanti na tha se forcat tona po kontrollojnë 74 qyteza e fshatra në rajon. Edhe blogeri ushtarak pro-rusis pranojnë se situata është e vështirë dhe se armiku po rrit praninë në rajonin e Kursk. Moska ndërkohë njoftoi se kishte shkatëruar 117 dron ukrainas gjatë natës, kryesisht në rajonet e Kursk, Voronezh, Belgorod dhe Nizhni Novgorod. Rusia bëri gjithashtu të ditur se kishte rrëzuar edhe raketa, ndërsa tregoi bombarduesit Sukhoi Su-34 që shënjestronin pozicione ukrainase në Kursk. Gjendja e emergjencës është shpallur edhe në rajonin tjetër të Belgorod, ku sipas autoriteteve lokale situata është ekstremisht e vështirë. Guvernatori Vyacheslav Gladkov tha në një mesazh se sulmet ukrainase kanë shkatëruar banesa, kanë vrarë dhe plagosur civil. Presidenti Joe Biden sa kaq në reagimin e tij të parë lidhur me inkursionin, pohoi se ai kishte krijuar një dilemë të vërtetë për Putinin dhe se zyrtarët amerikanë ishin vazhdimisht në kontakt me Ukrainën. Megjithatë, shtëpia e bardhë kujdes të theksonte se Washingtoni nuk ishte njoftuar paraprakisht për operacionin dhe nuk ishte i përfshirë në të. Për herë të parë, Rusia ka tërhequr disa nga forcat e saj ushtarake nga fronti me Ukrainën për t'u përgjigjur ofensivës ukrainase në territorin rus. Lajmi bëhet i ditur nga media amerikane Wall Street Journal, e cila citon burime ekskluzive nga zyrtarët amerikan. Kjo është shenja e parë që inkursioni Kievit po e detyron Moskën të rindërtoj forcën e saj pushtuese. Zyrtarët amerikan thanë se SBA po kërkon ende të përcaktoj rëndësinë e lëvizjes së Rusisë, dhe nuk thanë se sa trupa SBA vlerëson se Rusia po zhvendos, por vlerësimi i ri Shteteve të Bashkuara të Amerikës forcon pretendimet e zyrtarëve ukrainas, të cilët thanë se pushtimi befasishëm i javës së kaluar në provincën Kursk kishte tërhequr forcat ruse nga Ukraina, ku avantazhi Moskës në fuqi punëtore dhe pajise po i lejon ata të përparojnë në disa vende. Ukraina ndërkohë dërgoi tanke dhe automjete të tjera të blinduara për të përforcuar trupat që kanë habitur Kremlinin, duke kapur një pjesë të territorit rus. Ndërkohë Zelenski po shqyrton mundësinë e hapjes së zyra komanduese ushtarake në rajonin rus Kursk. Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë se po bëjnë çdo gjë për të parandaluar një zgjerim të konfliktit në Lindjen e Mesme. Washingtoni po nxit finalizimin e shpejtë të marrëveshjes për armë pushim mes Izraelit dhe Hamasit, duke parë këtë si mundësinë e vetme për të parandaluar hakmarrjen e Iranit. Shtetet e Bashkuara synojnë të ulin temperaturat në Lindjen e Mesme, mes frikës së një sulmi hakmarrës të Iranit ndaj Izraelit, kështu tha ambasadori amerikane në OKB Linda Thomas Greenfield gjatë një takimi të Këshillit të Sigurimit në New York. Sipas saj, Washingtoni po përpiqet të parandalojë dhe të mbrohet kundër ndonjë sulmi të ardhshëm,
dhe të shmang zgjerim të konfliktit. Presidenti Amerikan Joe Biden ka sugjeruar se arritja një marveshje armpushimi mes Izraelit dhe Hamasit në Gaza mund të parandaloj sulmin iranian kundër Izraelit. Kjo nis me finalizimin e një ujdie për armpushim të menjëhershëm dhe lirimin e pengjeve në Gaza. Sërish u bëjmë thirrje çdo antari të këtij këshilli të thotë qartë dhe fort se është koha të finalizojmë dhe implementojmë këtë marrëveshje. Por ambasadori palestinez në OKB Riyad Mansour akuzoi Këshillin e Sigurimit se nuk po bën mjaftueshëm për të ndalur operacionin ushtarak të Izraelit në Gaza. Një raund i ri bisedimesh është parashikuar të zhvillohet ende në Doha ose në Kairo, por një zyrtar i Hamasit në Liban, Ahmad Abdul Hadi, deklaroi se grupi që drejton Gazën nuk do të marrë pjesë në bisedime. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken shtyu planet për të udhëtuar në linjen e mesme të martën për të marrë pjesë në bisedimet e sejintes. Negociatorët ndërkombëtar nga SBA, Egjipti dhe Katari po këmbgulin për një marrëveshje që do të përfshinte lirimin e pengjeve izraelite në këmbim të palestinezve të burgosur nga Izraeli. Washingtoni ndërkohë ka aprovuar shitje të reja armësh për Izraelin me vlerë 20 miliard dollarësh. Qeveria angleze ka vendosur të bëjë shkurtime drastike në teknologjinë ushtarake. Vendimi vjen për fakti se Anglia po përballet me një krizë financiare të cilën e pretendon se ka trashëguar nga qeveria konservatore. Zyrtarë dhe ekspertë shprehen kundër kësaj nisme në një kohë lufte. Ushtria britanike po përballet me shkurtimet më të mëdha buxhetore të dekadës së fundit. Lajmin e ka bërë të ditur media e njohur The Telegraph, e cila citon burime pranë Ministrisë së Mbrojtjes. Në punësve civil u është thënë se buxhetet për shkencën, teknologjinë, kërkimin dhe zhvillimin përballen me një shkurtim prej rreth 20% këtë vit financiar, e cila arrin në qindra milion pound. Vendimi për shkurtimin e financave bëhet për faktin se qeveria duhet të arrijë shumën e 5.5 miliard poundëve kursime këtë vit për të ndihmuar në mbushjen e një vrimë të zezë financiare prej 22 miliard poundësh që qeveria laboriste pretendon se e ka trashëguar nga konservatorët. Shkurtimi i shpenzimeve vjen mes frikës se Mbretëria e Bashkuar dhe Perëndimi përballen me kërcënimin në rritje nga shtetet e tjera. Ekspertët ushtarak besojnë se pa investime në teknologjinë ushtarake, forcat armatosura të Britanisë do të mbeten pas përball fuqisë së Kinës dhe Rusis. Dysh sekretar të mbrojtjes nga konservatorët kanë ngritur shqetësime rreth shkurtimeve. Nëse Rachel Reeves nuk angazhohet për 2.5% të produktit të përgjithshëm bruto, me një afat kohor, shkurtimet në kërkim dhe zhvillim do të jenë një pikë në oqean në krahasim me atë që do të ndodhë në pjesën tjetër të buxhetit të mbrojtjes. Ata po përballen me shkurtime masive. Kjo është thellësisht shqetësuese, kur përballemi me kërcënime gjithnjë në rritje dhe shohim teknologjitë në fushën e betejës që përparojnë kaq shpejt, nuk është koha për të bërë shkurtime në shkencën dhe teknologjinë më të avancuar. Para lajmërimi rreth shkurtimeve në ushtri, fillimisht u njoftuan në qershor, kur Partia Laboriste pritej gjerësisht të fitonte zgjedhjet parlamentare dhe të vinte në pushtet. Ky është edhe lajmi i fundit për këtë edicion informativ, por për të tjera zhvillime ju mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit avisenem.com. Tani këtu bashkë rikthehemi nesër. Mirupafshim.